Mirëmbrëma, mirëmbrëma, mirëserdhet në Open, mirëserdhet në News 4, ndërë të shikues. Do të flasim sot për Komisionin Antikorrupsion, apo të njohur si Komisioni Gjafa, i cili duket se po shkon tashmë drejt dështimit. Opozita dhe institucionet e drejtësisë kanë refuzuar të marrin pjesë në të, kanë refuzuar kështu edhe nismën e Partisë Socialiste. Por në fakt, sa mund të shërbente realisht ky Komision Luftës Antikorrupsion? Cila është e vërteta e këtij komisioni dhe cila është e vërteta e faktit që të parat institucionet e drejtësisë e refuzuan? Po ndërkombëtarët, pse ata e panë me dyshim? A kanë të drejtë kritikat kur këtë përpjekje e konsideruan si një përpjekje në fakt për ta vënë në kontroll spakun dhe jo për të ndihmuar luftën antikorrupsion? Kjo do jetë në pjesën e parë, do mundohemi të kuptojmë më tepër për këtë komision dhe ku qëndron, në cilin moment qëndron komisioni, pra është drejt dështimit, është thuajse i lënë apo ka mundësi të rimeret. Dhe në pjesën e dytë do diskutojmë për të famshme Sky Incrochat dhe gjithashtu edhe përpjekjet e avokatëve, përfaqësuesve të avokatisë për të rrëzuar si prov. Gjykata kushtetuese pritet të marrë vendim se çdo të ndodh me bisedat e Sky Incrochat. Ku duket se janë të përfshirë të gjithë, krimi organizuar, politika. Kjo në pjesën e dytë të emisionit. Në pjesën e parë së shajsh do të flasim për Komisionin Gjafaj dhe unë menjëherë ju prezantoj të ftuarit. Me mua është Adriati Klapaj, më mbrëma. Drejtuesi i Lëvizjes Shqipëria Bëhet dhe Eugen Beci, avokat ish prokuror. Mirë se erdhët. Teti Blushi, sekretar i përgjithshëm i Partisë Lirisë, më mbrëma. Mirë se erdhët. Indrit Cefa, avokat. Më mbrëma. Mirë se erdhët. Në pjesën e dytë do të kemi edhe në Skype Yllin Manjanin, avokatin Manjani. Okej, fillojmë me një material të parë që tregon për propaskenat e Komisionit Gjafaj. Me ata, ose pa ata, ne këtë punë do të bëjmë. Sepse Shqipëria nuk mund të presi që ne të merremi vesh me ata. Për që ata të vinë të bëjnë detyrën e tyre. Ata të cilëve u referohet kryeministri Edi Rama, e kanë tashmë të pamundur të përfaqësohen në Komisionin Antikorrupsion të drejtuar nga Fatmir Gjafaj. Kjo për shkak të dënimit me burg të ish deputetit demokrat Ervin Saljani, për dosjen Babale, ku i përfshirë ishte edhe vëllai i deputetit socialist. Por ata që po kundërshtojnë nismën e kryeministrit nuk janë vetëm deputetët e opozitës, po thuajse të gjithë institucionet e drejtësisë kanë refuzuar pjesëmarrjen. Gjykata kushtetuese theksoi se për shkak të funksionit të saj nuk mund të marrë pjesë në aktivitete që lidhen me procese ligjbërëse, duke i mbyllur derën atij që tashmë quhet edhe Komisioni Gjafaj. Inspektorati i Lartë i Drejtësisë, Këshilli i Lartë Gjyqësor, Gjykata e Lartë, Prokuroria e Përgjithshme, Prokuroria e Posaçme dhe ajo e Tiranës kanë njoftuar se nuk do të dërgojnë aty ekspertët e tyre, por kanë shprehur gatishmërinë të ofrojnë opinione nëse u kërkohet. Këshilli i Lartë i Prokurorisë është i vetmi institucion që nuk ka vendosur ende nëse do t'i bashkohet ose jo nismës. Edhe organizatat e shoqërisë civile, mes tyre Komiteti i Helsinkit, nuk do të marrin pjesë. Pas këtyre refuzimeve, majoranca nuk ka treguar nëse do të vijojë vetme punën në komision apo do t'i vërë aty drynin. Okej, okay, Laba e fillojmë bashkë, si e patë refuzimin e institucionave drejtësisë, SPAK, Gjykatë Kushtetuese, KLG, LD për ftesën e Komisionit Posaçëm? Shumë mirë kanë bërë. Ato janë subjekte të sistemit. Do të ishin në konflikt interesi në çdo rast. Në gjykimin tim nuk ka nevojë për komision e fare kjo punë. Ka ligj, zbatohet ligji, zbatohet kushtetuta, institucionet duhet mësohemi që duhet lejojmë të krijojmë pavarësinë e tyre ndaj politikës dhe ndaj komisioneve, po duhet kënë varësi nga ligji. Dhe unë këshu e shohë, e të madje, do thosha është një shenjë pjekurie institucioneve tona. Kanë bërë shumë mirë që nuk kanë vajtë të bëjnë dekor i një akti politik që kërkon që ta mshej politikën nga drejtësia. Shumë mirë kanë bërë. Të qëndrojnë, mos të shkojnë. Pra ti beson që Komisioni Gjafaj në fakt ishte anti-SPAK dhe anti-korupcion, anti-SPAK që keni pakzuar shumë nuk e lufton, nga ju. Nuk e lufton korupcionin asnjë komisioni, e lufton ligji. Dhe ligji zbatohet nga institucionet e ngarkuar nga kushtetuta dhe kuadri ligjor për të luftuar korupcionin. Sepse, si që e keni dëshmuar, aktet më të mëdha korruptive në këtë vënd, i ka majoranta. I ka qeveria, i ka shkuar gjysma e ekipit vetë qeverisës në burg edhe gjysma tjetre ka pretendente për burg. Si mund ta luftojnë ata? Ata nuk janë subjektet që luftojnë, ata janë subjekte jetimi, ata dojetojnë. Kështu që institucionet e drejtësisë
të qëndrojnë, të mos shkojnë edhe të përbauen duke respektuar ligjin, kaq. Blushi, tregon kë refuzim në fakt pavarësinë e SPAK dhe institucioneve të tjera të drejtësisë, ju jeni ndër ata zërat shumë kritik ndaj SPAK-ut. Fakti që veto institucione nuk duan një komision të ngritur nga kryeministri dhe të anatemuar edhe nga opozita si antikorupcioni. Bën ata të pastër? Është fakt që gjithë institucionet e drejtësisë janë të kapura nga Tirana. Ky refuzim në vlerësimin tim është thjesht një përpjekje që këto institucione të mos diskreditohen më tej. Sepse nuk ka asnjë dyshim që çoft SPAK-e janë këto të gjitha për të thënë gjëra troç, ashtu siç i duan shqiptarët, për fat të keq, janë institucione që sot kontrollojnë 100% nga Tirana. Dhe janë në shërbim 100% të narkoshtetit të Tiranës. Dhe për sa kohë kemi një sistem detësie që ka kapituluar, që e ka mbaruar misionin e vetë, për fat të keq, jo atë mision për cilin u votua në mënyrë konsensuale në parlament, atëherë nuk kemi asnjë lloj shpresë të ky sistem drejtësie që ka falimentuar dhe që për fat të keq i ka shndruar këto organe drejtësie në kamikaz, apo më mirë të themi në anxhar në duart e Edi Ramës, vetëm me një mision dhe me një objektiv. Se si të vrasim pluralizmin politik, se si të azgjesojmë opozitën e vërtet, dhe se si të shkatrojmë nga themelit shtetin ligjor. Unë nuk besoj se ka sot shqiptar që ka një çështje në organet e drejtësisë apo në këtë drejtësinë e re, që nuk është, apo më mirë të themi, që hapur e shpreh pakënaqësinë e tij, qoftë për vonesat që shkakton sistemi, apo jo, qoftë edhe për mungesën e një drejtësie. Ne e dimë shumë mirë që një drejtësi e vonuar është drejtësi e mohuar. Dakor, po jemi në një kontekst konkret. Flasim për refuzimin dhe komisionin Xhafaj. Ka një nonsens këtu retorika juaj? Ata nuk ka asnjë lloj nonsensi, ata janë të gjithë bashkë. Tani a ishte ky Fatmir Xhafa që hartoi reformën drejtësi? Po atëherë pse do bëhet komisioni anti-Xhafaj që ju e quani antikorrupsion dhe pse SPAK-u nuk shkon në këtë komision? Është çdo gjë është fake dhe përpjekje për të krijuar gjoja imazhin e rem që Edi Rama nuk ka lidhje me këtë sistem drejtësie. Është kot, një është një show, e thash, është një përpjekje që këto institucione të mos diskreditohen më tej. Është po ky Xhaf me vllajën trafikant droge në burg, që hartoi reformën drejtësi, është po ky Xhaf ish ministër drejtësie me vllajën trafikant droge në burg, që tani do luftoj korrupsionin. Në emër të kujt? Të një kryeministri, i cili sipas gjitha raporteve ndërkombëtare, përfaqëson sot qeverinë më të korruptuar, jo në rajon, por në kontinent. Pra ju e gjuani loj, përfshin këtu SPAK-un dhe gjitha të organet që atribuzuan të ishin në komision. Si mund të besojmë që Altin Dumani i Edi Ramës nuk paraqitet ke Edi Ramë? Të bëhemi serios. Është po ky Altin Duman që nuk u zon ti përmend emrin e Edi Ramës. Dhe jo më ta thërresë se Edi Rama, se kur ju thoni Fatmir Xhafa, unë shoh portretin e gruas Bilalit, pra te Edi Ramës. Tani e besoni njëri këtë apo të gjithë ata të tjerët që përfaqësojnë sot për fatkeq edhe një sistem gjyqësor që e pam vetë fundmi se çfarë toga zeza kemi sot në gjykatat tona. Para se të shkojë Sefa, la më si shef të vështrim të Blushit, që e quani loj. Është drejta e tij, është qëndrimi që mbante subjektin në fjalë, domethënë është e drejtë e tij ai kënd vështrim, nuk kam asnjë, nuk mund të interpretoj. Po jo, që është e drejtë e tij, nuk po diskutoj fare, sigurisht është e drejtë e tij. Unë dash mendimin tim para zotit. Si është ai qëndrim? Unë mendoj që drejtësia jon ka problemet e veta, reforma në drejtësi ka pas shumë probleme, duhet bëhet më mirë, ka vend për ta përmirësuar. Por unë jam njëri i rritur me ligjin edhe jam i shkohuar me ligjin, kështu që nuk kam rrugë tjetër veç se të investojmë që të forcojmë institucionet e ligjit në vendin tim. Po don ato thash, por se dhe ata me ligjin e arritur, nuk është se janë arritur në... Se di, jo me ligjin. Kur them me ligjin e them figurativisht në fakultetin e drejtësisë, nuk them... Unë jam krenar që përfaqësoj një forcë politike e cila ka një president, që ka qenë dhe presidenti i Republikës, që ka bërë betejën më të fortë për mbrojtjen e reformës në drejtësi. Dhe që i ka fitu të gjitha betejat. Sa kohë, ka qenë presidenti i Republikës dhe kam pas nderin dhe krenarin të jenë bashkëpunëtorit në presidencë. Dhe besoj nuk ka kundërshtim që forca që unë përfaqësoj ka sot një president i cili jo vetëm ndikoi për arritjen e konsensusit. Dhe unë ftoj të riktheheni në kronikave kur ai ishte kryetar parlamentit dhe gjithë përpjekjet e tij
publike. Po blyshe po, po është dhe ai president me 100, që sot atakon me gjuhën më të ashpër institucionin e drejtësisë. Po sepse ka shumë drejtë. Po se ka shumë drejtë. Dhe pikërisht shumë kush thotë pikërisht se duke qenë ish president, Zoti Meta bëri çdo përpjekje për miratimin e reformës me 140 vota. Duke marrë për veshje dhe Edi Rama dhe Lulbashën për të dhënë konsensus. Se i besoj mbani mend që Edi Rama ka qenë një garmish kryesor të reformës në drejtësi apo. Bashkë me Lulin që kishte në pra aktiviteti ti 5 vjeçar besoj është dalluar pikërisht për të gjë. Si një nga mbrojtësit, për fat keq i vetëm, sepse si president të Republikës ai u tradhtua jo vetëm nga se e pritshme ishte nga majoranca, por për fat keq u tradhtua dhe nga opozita dhe megjithatë rezistoi me forcë dhe bëri gjithçka kishte mundësi të bënte për të mbrojtur reformën e vërtetë në drejtësi. Që për fat keq nuk ka ta ndisë një Rama formë, dhe i besoj mbani mend çështjen e betimit të gjyqtarëve të lana, se çfarë përpjekje është bën që ai ligj të kalonte. Pa haruar, pa diskutim 2 marsin, apo jo, sepse u detyrua të thërriste popullin për të mbrojtur ligjshmërinë. Okej, po. Kështu që kam gjithë të drejtën, që të mbroj atë reformë për cilën u miratua, por sigurisht edhe të kundërshtoj me forcë Rama formën ku ka ta ndisë reforma në drejtësi me një sistem gjyqësor të kapur, me një sistem prokurorie, përfshirë këtë strukturën kriminale të SPAK-ut, që besoj nuk ka shqiptar që nuk e di se si është ka ndisur, e gjithë këto me gjykatë kushtetuese, e çka janë gjithë lloj gjykatat e mëshme që ka themeluar Edi Rama në këtë periudhë. Do të thosh se ndërpreva. Kishe të thosh? Jo. Domethënë unë mendoj që politika në Shqipëri e ka parë gjithmonë të paktën deri tani, e ka parë gjithmonë në raport me veten e vet dhe jo me interesin publik qasje ndaj drejtësisë. Është fakt publik që nuk reforma në drejtësi nuk ishte domeni i Zotit Meta, ishte detyrim i aleatëve tan. Shkuan 140 me detyrim në radhë për një. Po si detyrim? Po siguria e shtëpive vetëm paraqitje. Po e shkuan, është kaq e vërtet dhe kaq e thjesht. Shkuan të gjithë në radhë për një të detyruar. Ne të detyruar. Zonja jeni. Dhe si të detyruar të shkuan? Unë i kuptoj partitë e ambasadave, po nuk e kuptoj logjikën që ambasadat miratuan reformën drejtësisë. Tani jemi pak realistë. Ne jemi Republika e Shqipërisë. Nuk shoh e shoh. Nuk e shoh kolonia e X shteti. Po mirë, dakord. Ne bëjmë dakord se këtu kemi qenë gjithë që nuk ka diskutim dhe unë dua një argument. Nuk është se që 40 deputetët vajtën me vullnetin e tyre të lirë. Unë dua një argument që të marrëzoj këtë që unë them, që besoj argumenti është ky. Po nuk kam zonja Vasili. Tani, Zoti Meta, sekretar parlamenti, a mund të rikthehen, keni arkiva këtu, besoj ka. Shikoni seancat e miratimit të reformës në drejtësi. Shikoni të gjithë kronikat, pra të gjithë takimet që Zoti Meta ka bërë, sepse Edi Rama nuk e ka dashur reformën. Ju lutem nuk e... Pas kush nuk e ka dashur? Për këtë bëjmë dakord, kush e ka dashur reformën? Po, tani, qofse Zoti Meta bëri çdo përpjekje që të arrishin 140 vota, dhe bëri çdo përpjekje që të mbronte reformën që miratuam me 140 vota, por që u deformua rrugës, janë diferenca krejt të ndryshme. Sepse në qoftë se Edi Rama do të donte vërtet një reformë në drejtësi, nuk do e katandiste siç e ka katandisur. Okej. Okay. Qoftë se do donte një sistem realisht të pavarur, nuk do të kapte të gjitha institucionet e drejtësisë. Po thoje? Zoti Meta, siç e rikujtoi dhe përfaqësuesi ti këtu, është njeriu që me cilin Edi Rama bëri aleancën në 2013 dhe ka qeverisur bashkë me Zotin Rama. Ka shumë lidhje kjo tani. Ka shumë lidhje kjo, sepse po shtire ka. Ne jemi qenie me kujtesë historike. Po betejat më të dhaja pra me Edi Ramën i ka për Zotin Meta. Ne jemi qenie me kujtesë historike. Betejat mund të jesh Zoti Meta ti do të kesh me Krishtin Spaiu. Ditën që Zoti Rama i doli nga Krishtin Spaiu atëherë, nuk e mban mend. Po, ç'a problemi? Po nuk e mban mend. Po, çfarë problemi ka? Çfarë do të thuash me këtë? Dua të them që je është ndonjëri që je terrorist ai, se kuptoj. Po nuk po them që ka ndonjë pseve epitetin terrorist, unë nuk e quaj atë. Çfarë do të thua? Po ndoshta nuk e memore të sepse ke qenë lëvizje atë. Në rinin tim kam qenë aktivist në një lëvizje. Ndoshta në atë që mbrojti detin, në gjykatë. E ke mbrojtur ti detin? Po një nga ata. Modestisht. Tani e dyta, rrezoi me kompetencë civili, po. E di kush jam unë. Nuk e di fare unë kush jeti, unë di që je përfaqësuesi i Zotit Meta. Po ja të ta shpjegoj, më shumë për mutë detin. Çështën e detit e kam zbardhur unë Zotin. Po edhe?
Po prit pra tani. Shumë mirë. Po flet gabim. Po flet gabim. Ndoshta ke qenë duke ndar broshurat me Krishtin Spajo dhe nuk i mban më. Po, ka qenë një periudhë shumë e bukur jetës time ku një 22 vjeçar. Po po, skendej politik. Ishte i ndërgjegjësuar. Unë kam ndihmuar për shkak të profesorit si gazetar. Broshura, broshura. Ti ndajesh fletush. Brosh, po, e kam krenari shumë të madhe që për vendin tim ka ndar broshura që të mbrohet deti i vendit tim. Përballi fuqie përballë që partia jote shkon aty në Himar dhe bën fushat, duke proklamuar anti-shqiptarët. Si e mbrojtë detin? Po e ka mbrojtë me fletushka. Si. Ja duke ndar fletushka, duke ndërgjegjësuar njerëzit. Po mbrojtë një aksion, si e mbrojtë? Po, duke ndar fletushka, duke ndërgjegjësuar njerëzit. Tani do të shkuar pas atyre që kanë 12 zona. Do të flasim për e kanë për turpu ndar fletushka. Do të flasim për Himar. Po, e një ndar me Himar. Fletushka ndar. Andale me Himar. Trim ke xhafa. Po, jo më ja. Andale me Himar. Po, u kanë në anë drejtë historisë duke mbrojtur vetën e vendit tim. Tani ndalemi këtu. Po, se duhet të kem turpun se kam mbrojtur tonë vendin tim. Ndërsa ju që bëni fushat për ata që nuk e duan vendin tonë, duhet jeni krenar. Kush nuk e do? Kush nuk e do vendin? Po ju pra që bëni fushat për ata që se duan vendin tonë. Po ti je pari që nuk e do. Po pse se dash kam unë vendin tim se më thua nda kam fletushka për po jo, më jo, po më dëgjoj. Po lere, më dëgjoj, pse nuk e do? Çe ke këtë ndërsim për të rinj? Jo, jo. Po të rinë fletushka nga. Tash ndaj këto propaganda të këtyre. Po 22 vjet çat bëhesh on presidenti i Republikës? Tash mos fletushka do ndaj. Më fal, më fal të kesh ke një retorik edhe domethënë ka pas gë 99 ti e 099 për retorik. Je shumë dobë. Po dëgjoj, mo dëgjoj. Erion Velia nuk bësh dot. Ti domethënë për fat të kesh je kopje shumë e shumtuar. Po, domethënë ti je përpiqur të bësh gë 99, se je 099. Domethënë ti je i që vjen në dem. Dakord, më dakord. Tani unë debatin me ti nuk bëj dot debat me nivelet tiu, domethënë. Je dakord. Ore, ti je ti unë di që shumë gati legjendarit. Rregu, po s'ka legjendë. Unë jam njëri kam dar fletushka. E kam krenar. Kaq kam bër. E kam krenar. Po, ri krenar, siç je. Nuk kam krenar aty. Mos u tunga e si kam. I Krishtik Spajo, nuk kam qenë. Malet tona më të larta, detet tona më të kaltra. Po ti nuk e di. Krenar edhe ti bash aty. E para, e dyta nuk jam delirant si ty që e quaj veten kryetar parti e pa parti, se ti s'ke as asnjë. Po pse kthejmë në një debat personal? Do ta shohim. Po do ta shohim. Ti tre çere me njerëzit. Ti tre çere ku aty që kishe. Edhe që trajton lirinë, pse ata të rinë tuaj që ndajnë fletushka çfarë janë? Ty të lanë në rrugëve. Po jo pra, ti përmenda fletushkat për të thënë që s'ke koherencë politike, nuk e lidhe me politikën ti. Po në rregull. Domethënë ke ardhur si po, ke ardhur si manekin për të kopjuar Erion Velin. Nuk e kopjon dot, je lart. Po, Erion Velin, Erion Velin. Je zero. Dëgjoj këtu tani. Erion Velin e ka bër kryetari jot kryetar bashkie. Me Erion Velin, kryetaria jote e dikurshme Monika Kryemani ka votuar rritjen e çmimit të ujit në Tiranë. Kur un protestoja jashtë. Është mashtrim. Erion Velin. Është mashtrim. Kush është mashtrim? Keni votuar ju rritjen e çmimit të ujit në Tiranë? Është mashtrim. Mban përgjegjësi për këtë që thua? Është mashtrim. Atëherë më lër këtu, do ta fusësh live tani? Futet. Do ta fusësh live? Tani vot votimin e LSI-s për rritjen e çmimit të ujit në Tiranë ta gjejmë ju kupta. Po do ta gjejmë tani, do të vjen stafi të vajë. Do ta gjejmë gje, po nuk tani do ta fusim live që ju keni rritë çmimin bashkë me Belin. Do ujit në Tiranë. Dhe uji sot nuk ka. Dhe keni marrë lekët kokë. Nuk jam LSI un. Po, po nuk jam LSI. Po kush je ti? Po kush je? Po e kupton që je out. Kush je pra? E kupton që je out. Kush je? Je partia e Liris, nga vjen ajo? Nuk vjen nga LSI ajo. Ti fut kasetën dhe vjen. Jo, mo pas një gjethe dhe bën vendime të gabuara me një subjekt. Ndrokë emrin edhe u çliroke. Po nuk ka bë, bro. Po nuk u la. Ka bërë PS. K. Nga partia e punës kaloi edhe ikën më katërt. Jo, mor aty janë pushkat. Da, po pra tani. Tani ndrokë emrin ikën më katërt. Tani këtu tani vjen ose kopje Erion Velis, ose si një politikan. Ja, se ta tregoj unë Erion Velin tani, se do të gjej videon ku me Erion Velin, kra për kra kryetari ajote, voton dhe të rrisë të shmi në ujë të tira. Edhe unë protestoja jashtë. O, zotin Lapaj. Se ke dhe një mbijemër të nderuar që nuk e përfaqëson dot. Ah, dale ta, emri im me ditit. Po të e di se kam shumë miq Lapën sa tani dhe tani dëgjoj. As votën nuk t'japim. Dëgjoj tani. Po të lutem, se i kam miq të mi. Tani mos e bëjmë personale. Ja kaloj, jo nuk kam votën nuk kaloj, por po të them. Ja kaloj status të merr që ke qenë duke ngjitur me Vinovil Parulla, zotëri. Ja, ja. Sepse unë s'ka pasur kur kryetare partie. Po. Ke qenë duke ngjitur fletushka. Po. Unë kam ditë të shkët. Unë s'kam pasur kur kretare partije. Po, ja, ja, ja. Dhe me që më përmënda i marën që ti ke frikë të shko, se ti nuk vete do të nga Sarand, asë në shpia jote zvete, e dikë të dikë. Unë jam i marë jote në fshatin të anishtë i marë, se ke i dena po se ke. Po prante po temë, ti nuk shko dhe të asë në shpintarë. Se ti... Se ty asë në Sarand nuk të pranërën. Ishtë në rrëve. Se ke halet e tua, ke pas problemet e tua. Dakord, shumë se ke qenë pa qef në atë kohë. Po, shumë dhe ke pas shumë halet. Dakord. Tani, unë do të tregosh mua halet që kam pasur. Dëgjoj tani hallet tuaja, po shaqje hallet kur, po nuk do të zgjidhim në opër. Ciao, ciao.
Tani, mos e këthemi i debat personal. Po, po ti nuk po më le të marrë. Po, që të leu ti, ti e përfaqësues një partie që sepse nuk shkon dot. Ka patërdis këtë vend. Po çka ka bërë? Çka të leu ti? Çka ka patërdis? Jo. Po patërdim më nga çdo anë, 20% nga çdo anë. Kum? Po në çdo anë, partia 20%. Kush më? Po ju më. Partia 20%. Okej, kush është emri? Partia juaj. Kush? Cila parti juaj? Ajo më, që ti. Po lejmë këto, më thuaj emrin. Ti je shqiptarët. Po ti i di. Ja se ta çoj unë. Më thua një emër. Kush është 20%? Okej. Tani e kuptoni ku kemi katandisur tani? Ku kemi katandisur tani? Ai 20% i të administratës, më din, kjo është marrëveshje e shkruar. Dhe një gjë kuptoj. Kemi katandisur që kemi dalë nga tema, për shkak. I kërkoj bie. Mos e thuhet katandisje kjo që kalojmë. Se kot e kupton. Të kalojmë. Tani ai më thon, un kam zbuluar marrëveshjen, ky më thot un kam bërë betejë. E ke zbuluar marrëveshjen si gazetar, po patjetër, patjetër. Çfarë partie are? Edhe kam ke mbajtur gjatë edhe ke qenë. Tani mund të thuaj zotërisë tani. Po ja them patjetër se un kam qenë gazetar si ty. Tani thot kryetari i partisë ka pasur vazhdoi ti kalove në anën tjetër të politikës. Po dëgjoj. Okej. Tashi më flet kur i marrën, ai nuk shkel dot në shpinën e vet, se nuk e duam, e kupton? Atëherë. Asnjë soj si të them unë nuk shkoj në kolonë se nuk më do gjysmë fisi ti. Mirë, unë them ta kalojmë personale dhe shkojmë tek thelbi. Më fal, më fal, edhe këtë dhe më që jemi ke reforma. Tani ky zotë jam, bëra reformën. Ti të neverit gjithë Saranda sot, me qënë se thua të shkoj do të në shpitim. Po dakord, ma dakord. Unë në Saranda shkoj sa herë të tua, dalë në këmë, lajë në detë, edhe janë birin dhe ruajt i qytetit. E besoj, po ke një mbjemër shumë të madhë që ti nuk e përfajson të tani. Se unë e kam të madhë, gjithë. Tu jam dakord me ty që nuk po përfaqësoj në nivelin e dur, duhet të bëj më shumë. Një ofë avokat që ka që ka Rabo Lapës që ka vënë gjoksit e shpërbau nga miku ka se përfaqëson dot se ti jam strnipi ti nuk po ve gjoksin apo jam nipi ti nuk po ve gjoksin ti po ve atë që vjen këta ti këta Sulejman Dimaj që ka rënë dëshmor pra dhe jam strnipi i Zaim Muharrem Brahima që ka rënë dëshmor për bau andartëve në mbrojtjen e kufive të vendit. Jam familjar i 6 dëshmorëve të Abdeut. Tani ti me mua nuk ke fare, nuk ka as je. Po mos kisha asgjë me ty po me çapën. Dhe me që jemi ke sistem. Faleminderit që e the që vinë ai familje e madhe. Faleminderit. Po nuk e përfaqëson, e thekson. Po ecër. Nuk e përfaqëson. Okej. Tani me qemi të reforma. Do bëjmë dakord tani personalin, se kemi dhe dy njërës tjerë që dojtë dëgjojmë. A i njërën se filloj partia juaj. A shkojmë ke gjoha? Të kërkojmë ndjes. Shkojmë ke gjoha. Të kërkojmë ndjes i ndërruar. Kam dhe diçka. Thuaj. Tani kjo zotëria, që e kuptam, do më thëmë, e kapa unë minimalisht në 5 mashtrime. 5 mashtrime. Ko, pa, pa, pa. Pra ne po them, është asgjë në thelbin e bëhet. Po lëre për tani personale. Po dua të fiksoj. Shkojmë ke reforma tani, po lëre tani. Me qemi ke reforma. Tani ky që po mbron reformën dhe thot ambasada, thot, flet të kupton tash, se kështu e ka kasetën. Madje unë kam përkënaqësi që jam përfaqësuesi i të vetmes parti patriotike në vend. Prapë të po, po dua ta kthej prapë te reforma. Me që jemi ke reforma. Tani, është kjo reformë që një të afërmin e këtij zotëris e kanë nxjerrë nga sistemi. Po, çfarë? Tani, më fal. Kjo më rrit vlerat mua. Po më fal pra. Unë nuk e kam personale. Po unë e mbroj reformën edhe pse një dafë po ti më ka goditur. Po më fal, më fal. Po ti e bën gabim. Po më fal. Po mund jetë për gabim pra. Po jeni. A ta mbaroj? Kjo më lavdëron mua. Kjo më ngrohtë shumë, më bën fisnik shumë. Unë dua që ti tani të tregosh. Dhe zotrin aty e kanë dhënë reforma, të duket i korruptuar. Po ti e bën gabim. Po dua të themi gjë. I dola të keqes para ose do e thoshe ti atë, kështu që dola të keqes para. Se për mua është prokurori i prit. Kjo më lavdëron shumë mua. Për mua është zotëria në krau tim të majtë është prokurori i prit. Tani ta mbaroj. Po, do të thënë ky është i mirë, kurse ai i mirë është i keq. Jo, jo. Po nuk po thash atë mos e përmendja atë. Po më lë, kjo më lart ton. Ti shtrëngon si të njerëzve që Adriatiku është parimor, po nuk e ka personal. Këtë ta ndaj mirë. Po, tani un kam ke gabime reforma thotë. Po pra, po nuk është i qetë, nuk ka marr kasetën atë. Nuk duhet 2-3 gabime, mund të jetë. Ti kur të çon kasetën për mëta duhet të qetë valla. Çka ke këtu tani që shet thosh? Po vazhdojmë ke komisioni. Tani më jemi ke reforma. Me mua se me mua nuk. Te luta. Te luta. Jemi ke reforma. Jemi ke reforma. Dal ke reforma. Te reforma. Tani kjo reformë. Këtij zotëris i ka hequr nga sistemi një njerëz të afër. Po prapë këtë mund. Po pripa ta mbaroj logjikën. Tani ky zotëria o do pranoj që reforma është e dështuar dhe që godet njerëzit e ndershëm ose apo jo, se ky thot reforma është e mirë. Atëherë duhet pranoj që i afërmi ti është i korruptuar. A mund ta ndajmë të na ndash? Po, e ndaj unë. Kush pra, reforma, ju thatë reforma është e mirë. Ta ndaj unë. Atëherë pranoni që përfaqësoni një ta ndaj unë atë të thënë. Meqense e ngritë, po të them. Ja, më ja, ta ndaj unë. Po këtu pra jemi, sepse produkti i xhafës është ka goditur këtë tani këtu do pranoj. A do të dëgjosh përgjigjen? Do të flas reformën dhe do të thonë shqiptarëve më falni, po i afërmi ka qenë i korruptuar, i kërkoj ndjes. Po. Dhe duhet ta dinë gjithë shqiptarët gjë që partia kryetari kësaj partie
Tani ka i probleme me drejtësinë. Ose kjo drejtësi, por e ta ndaj unë tani. E bëre pyetjen. Da. Un jam nga ata njerëz. Përgjigjen e pa shqiptarë, unë e di. Ata da do përgjigjen. Tërdo kamë. Po shqiptarë, shqiptarët kanë parë bllokun. E din shqiptarët se kanë parë bllokun 700 euro. E din mirë, po dëgjoj këtu tani. Që ta ndajmë këtu tani. Un bëj pjesë te ata të rinj të këtij vendi, që jam e para djali i babait. Në rregull? Jam djali babait, nuk jam djali krushis. E dyta, më dëgjoj këtu. Kështu thon. A do më dëgjosh mua këtu? Ti më fal edhe unë ndërhyj. Po. Je fiksi Lul Basha. E di pse? Sepse vetëm Lulit i njihnin gjithë shqiptarët kë kishte vjerë. Dhe këtë zotërisë nuk e njohin kë ka papa, ja njohin kë ka vjerë. Më fal, vazhdo. Je fiks Lul. Ç'ish kë mu? Ç'e ke këtu? Nga e gjetë këtu? E kupton. Je fiks Lul Basha. Nga e gjetë këtu? Domethënë është një miksim mes Lulit. Po cil më Lul, atë që thoshe do ta bëjmë kryeministër, kryetari jo, mes Lulit edhe këtij GNTN-çit, e çik Kreshnik, edhe një çik Lul, edhe çik Lul. Po ç'ish kë mu si kondomi për dorë? Po tani, tash. Po ç'ish kë mu? Tash. Po çaj jo. Në qoftë se ti do të sjellë tani kërkesë. Ti tani ke komisionin. Në qoftë se do të sjellë Fenorin tani do të dëgjosh përgjigjen e dy të nxjerr për 3 minuta nga studio. Jo, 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 nuk është ky qëllimi, nuk është ky se ai e prind. Ai e prind. Çfarë duhet ti çajmë? Babai i një fëmie të vogël që shef prindin në televizor. Po. Dhe që babai i tregon fëmijës së mitur kondomin, ky qoftë. Uroj ta gjykojnë shqiptarët. Unë të kërkoj që të paktën fëmijës tënd, që sa po të ndodhë që ti kërkosh ndjesë. Jo. Për këtë fjalor, ordiner, të përgjigje më që një djalë i ri si ty, kërkoj ndjesë vajtës tënde, mos merri me ekscese. Kërkoj ndjesë bashkëshortes tënde, gjithë grave që na ndjekin, tani të mbaroj unë tani këtë fjalë, tani të mbaroj unë emision. Do më lësh tani. Ky është e ardhmja e politikës. Po, tani do të dëgjojmë. Një njerëz që shfazohet nga të vërteta. Po, ju kam kuptuar. Një njerëz që del nga faza personale. Si do ja bëjmë që dalën personale? Po, ka mision, domethënë se është. Po çfarë mision? Ta dia që ai zvija, ore, po se ai është niveli. Po normal, tani dëgjoj. Asnjë si ty ka shumë që sopall, nuk është se kam frikë të vërtetë. Përgjigje mua ai me që se. Po ç'është niveli? Zotria, zotria është në aktivitet politik, është një kanë mision, e kanë mision ta. Po çfarë mision? Nuk është arritur në të vërtetën. Zotria, një pyetje. O zotri, a je për reformën, bëj reformën, atëherë thuaj shqiptarëve tani. Familjari im është i korruptuar. Jo. Thuaj atë shqiptarëve. Jo. E ka hequr ky sistem. Të përgjigjet Blushi, të përgjigjet edhe mbyllë me kaq se po shkoj për te limiteve këtu. Ju thash disa herë lutem lini personale. Lini personale. Të lutem Adriatik, bëhu i përgjeshëm që të nëse do merrni edhe dy vota do të marrësh asnjë. Kërkoj ndjes zonjës Eri Vasili. Kërkoj ndjes. Jo, falë, unë mbaj përgjegjësi me njerëzit që më ndjekin mua. Kërkoj ndjes gjithë ato zonjave. Do ti mua, nuk kërkoj ndjes. Tani do gjosh. Kërkoj ndjes. Tani do më lësh tani të përgjigjem. A do më lësh të përgjigjem? Atëherë me këtë nivel. Tani un bëj pjesë. Të lutem. Un bëj pjesë. Shqipëria do a mund të bëhet Shqipëria me këtë tatërim? Me këtë fjalor ordiner që si kërkon ndjes as fëmijës vet, që po e shef tani televizor. Me adhurim babajnë vet dhe pyet nënën, më çfarë ka babai? Jo vetëm fjala kondom. Po, në rregull tani. Kalotën. Kalotën. Kërkoj ndjesë Eni, kërkoj ndjesë zonjave, kërkoj ndjesë gjithë atyre që po të ndjekin. Edhe pastaj vazhdo bisedën. Ose vazhdo. Përgjigjja është kjo. Merr përsipër kostën. Unë bëj pjesë ata të rinj. Në rregull. Unë bëj pjesë ata të rinj që besojnë te shtetëndërtimi në Shqipëri. Dhe këtë betejë që unë bëj e kam parimore. Fakti që një afër mimi nga reforma në drejtësi ka psuar një goditje si Zoti Beci, tregon se sa i lartë jam unë në këtë betejë, duke mos e kthyer në personal qëndrimin, po duke e mbajtur parimor. Sigurisht që reforma ka dhe gabimet e veta. Ai është një proces, është në Strasburg, po u vërtetua që heqja është e drejtë, do vazhdoi jetën e tij si çdo vazhdoi, po ka një provë penale këta ta çojnë se ai është rrugëve të qytetit e ecën. Po ka përgjegjësi penale të mbaj. Po nuk e ka, unë e kam parimor. Do më lësh mua tani. Unë jam Adriatik Lapaj. Unë jam Adriatik. Thuaj, më fal. Njeriu që është parimor, kaq, një njeriu që edhe para një të afërt. Ore, më fal. Vë parimin dhe interesin publik. Ore, më fal. Edhe këtë do lexoj i kërkoj nuk e them emrin. Nuk i them emrin, nuk e njoh numrin, më shkruan. I thuaj tikut që në Vranisht të gjithë ne, njerëzit e tij na vuri në fushat për Edi Ramën. Po do jap dhe numrin. Po tani jep ja numrin se këto tani mund të jetë diversione tani. Po tash unë jo, po bëra çdo mund të vinë telefon. Sefa, komisioni Xhafaj. Më në fund. Edhe ndonjëherë zoti Sefa i kërkoj ndjes, po s'ka problem jo. Jam shumë i tronditur që ky brez i ri i politikanëve. Jam i lumtur që korruptuar të tronditur. Më keq se çfarë them. Jam i lumtur për zgjedhjen që kanë bërë, kështu që
kjo është një shenjë që jam rrugën e durë. Tani, unë kam parë si vota por tek ishte këta kandidatë. Unë kam parë komisionin Xhafa që në momentin e parë që kur u propozua dhe ishte një ide dhe nuk ishte konkret akoma. Në momentin që u propozua dhe u ngrit nga parlamenti, shikoi se çfarë ka në objektin e këtij, çfarë do bëj. Është një rrëmujë e madhe, një jam fjalë boshe ku nuk ka asnjë objektiv konkret se çfarë do rregullojnë në thelb. Sot qeveria i ka të gjitha instrumentat për të luftuar korrupsionin në sektor strategjik që ajo drejton. Brenda tatimeve, brenda sigurimeve shoqërore, në gjithë hipotekave, ku të mundet, ku ka sektor strategjik që ka korrupsion, që qytetarë shqiptar e ndjejnë dhe përjetojnë kurrizë të tyre, qeveria i ka të gjitha instrumentat për ta luftuar. I mungon vullneti. Pra po thuaj që SPAK dhe gjithë organet e tjera të drejtësisë që refuzohen kishin të drejtë. Patjetër që kanë drejtë, jo vetëm aq. Po ky ishte një hap cilësor dhe i shumë pritur më në fund për të treguar një pavarësi midis institucioneve të drejtësisë dhe ekzekutivit. Nuk ka ekzekutiv në asnjë vend botës që nuk do të ketë kontroll drejtësinë. Jemi të flasim normalisht, bëjmë politikë në çdo vend të botës. Kjo refuzim për ju është provë e pavarësisë pak. Është hapi parë. Nuk po them që është provë determinante që këta e kanë vendosur dhe nuk do ketë nuk ka tentativa për të pasur varësi nga qeveria. Unë po them gjë tjetër, që ky është një hap i parë dhe shumë i rëndësishëm. Ka organe drejtësisë të cilat janë në presion permanent qeverisë. Kemi ILD-n. Është një nga organet e reja drejtësisë, e cila është target i qeverisë për të ndryshuar. Unë s'po them që ILD-ja ka bërë maksimumin, t'jem realist. Por, të paktën, deri në këto momente ka treguar pavarësinë. Dhe është një nga institucionet që është target i qeverisë për ta pasur kontroll. Kërkon të ndryshojë KLSH-n. Dhe është objektivi i shpallur i tyre për ndryshuar mënyrën se si funksionon KLSH-ja. Tani qeveria e gjithë këtë komision e ngriti me qëllimin e vetëm për të shtuar elementet dhe për të shtuar mundësinë për kontrollin e organeve drejtësisë. Ajo nuk bën gjën më themeltare të mundshme që ka detyrim një herë. E dini ju sot që nuk ka gjykata dhe nuk ka ambiente për gjyqtarët? E dini ju që gjykata e apelit nuk ka zyra ku të fusi gjyqtarët, edhe sot është në 30% kapacitetit me gjyqtar? Po kur të vënë 79 gjyqtar, ku do i fusi? Dini që po kërkojnë të marrin ambiente me qira dhe nuk po gjejnë ambientet përshtatshme për të futur gjyqtarët për të bërë punën e tyre. Nuk ka salla, nuk ka vende prit, nuk ka ambiente për të bërë funksionimin normal. Këtë të bëj drejtësia, këtë të bëj qeveria, të japi, të investoj në infrastrukturë, sepse nuk ka mundësi që ti ta bësh gjyqtarin në Bodrum. E dini gjyqtarët e apelit të Tiranës punojnë në Bodrum apo? Kjo është qëllimi kryesor. Këtë duhet të bëj qeveria. Është një qeveri që ka për zemër drejtësinë dhe ka për zemër qytetarët. Po këta nuk kanë për zemër as drejtësinë as qytetarët. Këta duan ta kontrollojnë. E vetë mënyrë për ta kontrolluar është për të vënë mekanizma kontrolli, edhe për të lërë që këto institucionet e drejtësisë të jenë të varura në mënyrë hierarkike nga ekzekutivi. Shiko, duhen parë të lidhura të dyja. Ne duhet t'i shohim të lidhura në konceptin duke na lidhur me emrin që ka komisioni. Po është quajtur për media Xhafa 2. Do të shohim komisionin Xhafa 1 një herë, që të lidhim se ç'kuptojmë ke Xhafa 2 dhe mënyrën e refuzimit të institucioneve në të dyja rastet. Kemi Xhafa 1 ku të tërë institucionet u rreshtuan, paraqiten komisionerët e tyre, po ekspertët e tyre në komisione, ekspertë nivelit lart kishte edhe ekspertë nivelit ulët, çuditërisht nga Xhafa 1 ekspertë nivelit lart të ulët sot i ke të tërë në postën drejtuese në drejtësi, në tëra gjykata. Dhe logjika e refuzimit të komisionit Xhafa 2 nuk është se ka të bëj vetëm me komisionin antikorrupsion, se dhe s'duhet të angushtojmë kështu. Komisioni Xhafa 2, duke patur në konsiderat çfarë objektiva është kishte për të realizuar, nuk ishte vetëm me korrupsionin. Kishte të bënte edhe me një lloj reformimi që ka të bëj me pyetjen e madhe të shqiptarve. Xhafa 1 dështoi dhe pati defekte dhe do rregullohet me Xhafën 2, apo kemi të bëj me një lloj dirigjimi të fakteve të thjeshta. Këto institucione, ke Xhafa 1, pse ishin të varur
pavarura dhe ke gjafa 2 sot janë pavarura. Këto janë disa paradokse të cilat më mirë se kushdo në fakt duhet i zgjidh faktori ndërkombëtar, që ke gjafa 1 rrini në krah kur ai thoshte fjalinë e famshme që këtu bie pak ndeshme partinë e LSI-s që e bëri vetë reformën në hotelet e Tiranës, gjafa në krah të ndërkombëtarëve thoshte fjalitë e famshme në mos ne kush. A ishte përfaqësues i Partisë Socialiste dhe në mos sot kur, thoshte. Dhe Duart Rokisin tër ambasadorët. Atere, kur vim të gjafa 2, nga u zgjuan këto institucione që vin nga ekspertët, drejtojnë nga ekspertët e gjafës 1, dhe në u zgjuan sot edhe thonë emit pavarur nuk marim pjesë në komision. Tashti ose qëllimi nuk është i qartë, ose është një lojë e dirigjuar aq bukur sa për treguar që në këto 6 vjet ne i bëm si ndryshe nga 120 vjet të gjykata dhe institucionet e drejtësisë të pavarura. Kjo nuk funksionon. Jo, nuk jam të kjo. Kjo nuk mund të funksionojë në këtë formë. Duhet të shohim nivelin e ndryshimeve mes gjafës 1 dhe gjafës 2 se çfarë duan të realizojnë. Ke para donin të realizonin shumë gjëra dhe ju e kapët shumë bukur. Vetëm infrastrukturën nuk prekën aty. Vetëm mënyrën se si ka efikasitet drejtësia nuk prekën aty në tërë gjykatat. Vetëm mënyrën se si duhet rritur cilësia e gjykatave nuk u prek. Në rast se do të prekin këtë gjafa 2 dhe gjykatat e refuzojnë, aty këtu ka një problem shumë të madh për sa i përket faktit se pse institucionet e drejtësisë sot refuzojnë të reformohen. Pyetja e madhe lindësht, mos vallë institucionet e drejtësisë sot arritën atë që donin, duke u futur tërë ekspertët në përpuna dhe tash i thon mos na prek më se jemi në rregull. Tani këtë do të thosha, po ta mendoja në këtë sens. Se kështu duhet të mendoja që këta ekspertët që realisht në kundërshtim me ligjin janë promovuar në nivelet drejtuese të institucioneve të reja drejtësisë, antar gjykatës kushtetuese të gjitha me radhë. Okej. Okay. Në kundërshtim me ligjin dhe me kundërshtim edhe parimet në cilën u ngrit reforma drejtësi, por po them që po tisha cinik ose po ta mendoja, këta e kanë kaluar vetë këtë rrugë dhe do thonë do vinë të tjerët na zëvendësojnë neve. Jo, në por... rase esin, ata e dinë se çdo thotë, jo numri, po emri. Se i ndrohet numri, bëhet 1, 2, 3, po e dinë se çdo thotë emri. Sepse emri është garanci. Në komisioni, emri është garanci. Dhe në këto logjika, atë çfarë duhet ndryshojnë, jam vetë tek zoti Lapaj. Çfarë duhet ndryshojnë në korrupsion? Pjesën e korrupsionit, se ka një çonim korrupsion. Unë jam në shëllim korrupsion, luftën kundër korrupsionit. Po nuk e bëhet aty ajo, ajo është ajo që kuptohet. Flas në komision. Komisioni kamuflohet me qëllimin e luftës kundër korrupsionit, sepse tenton të rregulloj ato çka ose i kanë shpëtuar pa i kapur, ose i kanë bërë me gabime. Dhe të dyja faktet e bëjnë pafajtor komisionin gjafa 1. Atëherë pyetja që lind është përsëri, pse i besohet një njeriu që ka krijuar kaq shumë defekte, kaq shumë probleme në reformën e parë, komisioni i dytë? Të gjitha këto pyetje duket sikur vazhdoj të mendoj. Keni një përgjigje ju për gjitha pyetjet? Unë kam një përgjigje. Institucionet tona të drejtësisë nuk u maturuan ai shumë sa ti thon jo një komisioni parlamentar. Ka diçka që funksionon për dukje, për të thënë që ne jemi të pavarur dhe s'kemi punë me komisionet. Jo, në... pra po thoni që nuk kanë brapa ndërkombëtar, të cilët i kanë udhëzuar. Unë kam një sistem përfaqësues të sistemit, ja, jo gjithë njëherë. Nuk ke prapa ndërkombëtar që i thon, tregoni pavarësinë dhe thoni mos shkoni atje dhe nuk do shkosh. Pyetja që lind është komisioni çafa 1, pse ndërkombëtarët këmbulën që të shkonte, bën mos thon një shprehje me kuçe me maç, të shkonte gjyqtare, prokurore, ekspertë, shoqata, ojë qëra, ojë fërë të gjitha llojeve për të krijuar gjithë pranim që në fund fundit rezultoi me defekte shumë të mëdha dhe vetë majoranca po mendon t'i korrigjoj. Tani unë them që vetëm një sekond, më fal. Unë mendoj që majoranca nuk është nga ato majoranca që ka qef drejtësinë dhe ka hallet e popullit në kurriz që do të zgjidhje duke i korrigjuar me komisionin gjatë. Po prapo, nëse është aq spaku është aq ndikuar nga qeveria, jo, jo, pse kam aty, do të dalë aty. Jo, do të dalë aty, do të dalë aty. Se do refuzonin, kur them spaku edhe pjesë të tjera sistemi, po spaku është simboli. Unë them që këta janë njerëzit të cilët tentojnë në çfarëdo lloj mënyre të kapin institucionet e drejtësisë. E kanë qëllim vetë, e kanë objektiv. Nuk ka politikan këtu që nuk do të kapë sistemin e drejtësisë. Të gjithë kush është këtu dhe kush ka pas influencë, do të kapë sistemin e drejtësisë, do të ketë influencën e vet. Kjo është aksiom. Nuk ka për të ndodhur, nuk ka ndodhur dhe nuk ka për të ndodhur. Kushdo që të vijë, le çfarë thonë, është populizëm. Ne nuk duam ne të pavarësinë, asnjëri nuk e do. Po them tjetër gjë.
Po që pavarësi preto burë. Po, ta shi majoranca partia socialista thotë unë bëra reformën drejtësi. Kush është ai buf që mendon që, kush është ai buf që mendon që majoranca do bënde një reformë që ta hante vetë? Po të them këtë gjë, pra, fakti që ka nevojë për një komision Xhafa 2, tregon që disa gjëra nuk i kanë shpëtuar majorancës, ose po i shpëtojnë, ose po i shpëtojnë, jo, po i shpëtojnë, sepse influenca, e madhe që kanë faktorët ndërkombëtar, të cilët në mënyrë të vazhdueshme mbështesin hapur organet e drejtësisë, GKO-n dhe SPAK-un, në mënyrë të hapur. Ne jemi shumë koshjet për këtë edhe për veprimet e ndërmjetshme. E mbështesin me infrastrukturë, mbështesin me inteligjencë, mbështesin me trajnim me gjitha mënyrat dhe majoranca duke pasur këtë frikën që rezulton edhe me goditje shumë të mëdha ndaj korrupsionit qeveritar. Për shembull, kemi po Bashkia e Tiranës, po Ministria e Infrastrukturës, po kemi Ministria e Mjedisit, kemi deputet, kemi ministra, kemi kryetar bashkie. Domethënë, Bashkia e Tiranës vetëm si godi nuk e kanë arrestuar. Bieri Dimër, psikoanalist, thuaj rrof që më bëre pjesëtar të SPAK-ut ose të gjykatës tjetër, po unë s'do të përgjigjem ty, do i përgjigjem amerikanëve. Bieri shkurt, bieri në kokë. Mos hajde rrotull kështu. Thuaj kështu, po thuaj kështu. Po si si mendoj unë, nuk do të thësi dorë. Po sa të po thua po thua shumë diplomatikisht. Sot kemi një majorancë e cila në vlerësimin tim dhe me atë çka unë shoh, është të merruar nga një lloj pavarësie që kanë krijuar këto organet e drejtësisë me kryes pavon GKK-n, të cilat krijojnë sapo të tha avokati, cili është ai buf dhe kujdes mos bjer në kurth, cili është ai buf që nuk e kupton që kur Partia Socialiste thotë e kanë bërë unë reformën, nuk ka ndikim tek jo, atë janë kruar reformën. Jo, me shaka e ka, jo, me shaka, jo, po bëhet bufi si duan. Po ishte kështu, po ishte kështu, avokati do të thotë se ishte. Po bie në kursin e inversit. Po bie në kursin e prokurorit. Ka gazimin e të dy se po lëzuan. Rilindja e shkatruar reformën. Rilindja ka shkatruar reformën. Ndjes avokat, ndjes. Edhe qëllimi është që po të ishte kështu, po ta kishin atë influencën Edi Rama me. Se nuk e kanë. Vlerësimin tim nuk e kanë maksimale, domethënë nuk e kanë atje ku e duan. Edhe do t'jap arsyem se kanë atje ku duan. Domethënë, po pra, ja tan pangopër pra i don gjitha. Edhe këta tani po bëjnë këtë kamuflimin Xhafa 1 2 3 5 6 10, i cili është vetë subjekti SPAK-ut, sepse kanë bërë kallëzim penal tani. Kërkon dhe ekspert nga SPAK-u, që ti drejtoj ky ekspert nga SPAK-u që mund të kenë dosjen e këtij në tim. Po ikim detaj. Tani dhe tenton me ç'është e mundur që të bëjë të mundur kapje përfundimtare të sistemit. Ta kthejmë profesionale. Këta e kanë kuptuar. Dhe reagimi këtyre institucionet drejtësisë ishte refuzimi në blok. Edhe nuk është profesionale, nuk është vaj. Jo, profesionale, nuk është po kush të bufash jemi. Nuk është bufa sa të tjerë. Po po, ke bufa ti jemi. Nuk është nuk kemi akoma një. Dhe refuzimi në blok. Dhe refuzimi në blok dhe i menjesh, domethënë po ju shikoni në blok gjithë institucionet tregon që ka dhe një koordinim. Ka koordinim. Ka një koordinim. Të bëj një pyetje. Prokurorinë e posaçme dhe gjykatën e posaçme, kush e heton dhe kontrollon sipas ligjit? LD-ja. Për çështje penale, jo disiplinore. Po thuaj troç, prokuror, thuaj troç, Edi Rama më tani. Jo, më jo, kisha tjetër se kam. Po thuaj troç, po bëj tani, po bëj gjërat e çata. Gjykata, gjykata dhe prokuroria e posaçme. Po kush i kontrollon Edi Rama? Është një ngërç, është një ngërç i, më fal tiku. Është një ngërç, është një ngërç. Po them në ta bëjmë sa më të thjesht për ata që ndjekin. Atë që ta bëjmë sa më thjesht për këtë qytetar. Po kontrollon me spa. Ta bëjmë çik më të thjesht, ta bëjmë më të thjesht. Po pse do rialish? Ta çojmë këtë xhafa një pasaj shkon këtë Edi Rama. Vazhdo me xhafën një. Po xhafa zari Edi Rama. Ideja është, në rast se një çështje penale ndodh nga prokurori i SPAK-ut apo gjyqtari i gjykatës së posaçme, si mundet që ta gjykojnë dhe hetojnë po prokurorët e derës tjetër? Parimi i përgjithshëm i objektivitetit të hetimeve minimalisht ka çuar në prokurorinë e avës së tjetër. Ky është do të jo jo, është detaj, është mungesë kontrolli ndaj prokurorëve, mos e bëni shumë teknik. Është mungesë kontrolli ndaj prokurorëve, 7 vite më parë. Pa. Në mbledhjen e këshillit bashkiak. Po vetëm ke ujë. Jo, një sekond se kam përgjegjësi. Ne kishim me këto, ne kishim me këto tjetër. Çmimi i ujit nga 45 lek për metër kub shkoi në 65 lek për metër kub. Po, emra. Dhe kjo është votuar emra. Dhe ka kaluar korumi me votat e Gent. Lexo emra. Korumi me votat e Genta Mezini dhe Hakim Kraja nga LSI-a dhe të lutem. Kush janë këta Genta Mezini? Kërkoj këshilltar të LSI-s. Po ku i kem? Të lutem, kërkoj
kërkoj tani stafi të vendos video që i dërguar kanë. Po vendos më video. Po ku janë këta? I ka dërguar, i ka dërguar stafi video. Eni, di se ç'ka punë. Po tani, o Eni, më fal. Për transparencë ta shohim. Po dakor me shihni të gjithë videon sepse nuk do kuptoni ndonjë gjë. Do shihni me shumë vëmendje. Ja ta shohim 30 sekonda, se s'kemi kohë ta shohim gjithë, po të verifikojmë atë që thotë. A janë sot Partinë e Lirisë apo jo? Kan qenë diës, ka rëndsi. Tani është njësoj si ky zotëria të mbaj përgjegjësi ç'po bën Niku në Bruxelles. Në rregull. A mban kë përgjegjësi ç'po bën? Tash 30 sekonda. Ç'po bën Kresi X pa ju në Bruxelles? Ky zotëri a mban përgjegjësi ti ku është Niku sot? Ti. Po dalë më ti. Ja se ta them. Po më thuaj, ha, ndiqe. Ta shohim dhe me audio. Ky është Fredi Holli, çlidhje ka ky me Lëvizja Socialiste për Integrim. Po. Vion ende të jetë e dehur nga të qenit në pushtet dhe të vijoj pazaret me pushtetin, edhe pse formalisht deklaron apozitë ballore, por provat konkrete tregojnë që vetëm opozitë nuk është, është i pazari pastër politik. Urdhëro. Sepse ne, duke i kërkuar teknikisht për të ndaluar këtë akt të turshëm, sikur është ngritja e çmimit të ujit të pishëm, i kërkuaj mos prezencën tonë në sallë në votim të kësaj pike. Ky është Partia e Pronarëzimit të Lesisë, votimin. Ku është vota? Ku është vota? A premtoi votën? Partia Socialiste nuk ka kuorumin e nevojshëm që sot është Partia e Lirisë të sallë. E kuptoni çfarë më shkruan? Pra, do të thojë është një veprim i turshëm. Okej, mjafton kaq. Më fal, tani të dashur zot Leonardo, të dashur shqiptar. Tani një sekond. Zoti Leonardo, po ti dështove ti sapo gënjeve. Zoti Leonardo. Nxjerr në ekran kryetarin, ish kryetarin e grupit të qytetarëve të Partisë Demokratike. Zoti Leonardo. Ka kjo me lës me Zoti Leonardo. Po më shtrime më ka gënjeve. Zoti Leonardo. Këtë e bën të zezë ky. Zoti Leonardo Oi, që ka qenë drejtues i grupit të këshilltarëve të Partisë Demokratike. Po aty mos, ku ishte? Ka denoncuar pazarin e Lëvizjes Socialiste për Integrim me PS-n për votat. Ka. Faleminderit. Po ku ishte Lëvizja? E din qytetar. Po ku është? Ja atje, e pan. Po ku pan? E pan. Më fal, e kupton dashin fabulën e mbretit Lakuriç. Shqiptarët e pan. Shqiptarët pan, mikun tim Fredi Leonardo denoncoi Lësin për votat. Mikun tim Leonardo Oi, ish kryetar, i gazetar i nderuar. Sot një qytetar edhe një gazetar shumë i nderuar, i cili ka bërë një deklaratë që i cili kur nuk ka qenë as antari i LSI-s, nuk ka qenë kur. Jo, folin emër të PD-s ai duke denoncuar pazarin e LSI-s me PS. Tani a pat ju do një Paritjen e çmimit. A pat do një, a më tha ky zotëria kush janë emrat? A mi tha? Ti thash. Po kush janë? Ti thash po. Po janë sot me Partinë e Lirisë. Genta Mezini dhe Hakim Kraja. Kush është Genta Mezini? Kanë qenë përfaqësuesit tuaj këtu bashkiak. Po nëse sot Kreshniku çmendet në Bruxelles, do të faturoj unë. Këtë keni sikta. Këtë keni raport me qytetarët ju. Ju s'mani po si po keni bërë në të shkuar ndakor. Po nuk e mbajmë pos janë ata. As për bllokun. Nuk janë anta. Për bllokun, marr përgjegjësi. Atë që u vran 4 veta në 21 janar. I vrau, atë që vrau ti. Ata që u vran. Po e diramën që në 2013-ën e bëti ju kryeministër me votat tuaj. Po, s'janë kot jo vran 4 njerëz. Kjo si bllokun. I 700 Napoleona, bllok. I vrau kryetari jot. 700 Napoleona. I vrau kryetari jot. Bllok. Po, kryetari jot. Po tani o e kam kryetare, nuk ma shkarkon vjerin, o nuk e kam kryetare, më shkarkon vjerin, se ju thoni që Rama e ka kap drejtësi. Po tani... Bllok, 700 euro. 700 euro. 700 euro. Të shkarkoj vjerin, që të dhe bënd e ty kryetar. Bllok. Bashkë me ata... Bllok. Ata që martohen me ti dhe gjini të pasit 20% që, 20% që, 20% që... Po kush, më thuj emrat. Bllok 700. Po më thuj emrat. 700 që vran 4 veta në 21 janar. I vrau i dira, 4 të vrar. Kryetari jot. 4 të vrar. Kush i vrau? Kush i vrau? Zoti Ziverve i zjetë të tjerë. Kush i vrau? 4 të vrar. Kush i vrau? U vran për një bllok. U morën kush e protestuan për një bllok, ai me të cilin ju pasi ju vranë për një bllok. Bët aleancë dhe bët kryeministër. Po pse u çmendëm? Bët aleancë. Po pse u çfazova? Bët aleancë, pasi ishit me PD. Po pse u çfazova? Shkuat me Edi Ramën. Po je çfazuar fare. Dhe u vran katër veta dhe bët aleancë. Jepi stafi, ju lutem jepini. Po pipa ku? Bloku. Se ke probleme me fytyn. Bloku për të cilin u vran katër njerëz në 21 janar. Pipa ku? E për cilin ju morët pushtetin Edi Ramën pastaj. Po pse u çfazova fare? Edi Rama që përbau ju se ju ishit në qeveri dhe u kap bllok. Nuk është mirë. Dhe pastaj shkua në qeveri me Edi Rama, edhe harua katë të brarët. Avokat, lagje që më thush. Po freskoj, 700, po freskoj. 700, po freskoj, o zotëri. 20% i administratës.
700 blokë, janë shumë 700. Mos ja bëj ashtu, janë shumë. U vran 4 njerëz prapë. Sot po thën drejtë në këtë faqe. Jeni, jeni. E kupton tash alternativën. Më fal, nuk juaj. O jeni. O jeni. E kuptova alternativën. Më shumë gjengë, shumë gjengë, shumë gjengë. Prokuror, më fal. Prokuror, më fal. Sot më sinjë të fatkeqe. O jeni, më fal. Për këto 700, më fal. Me a pat vazhdojmë me komisionin. Jo, vazhdojmë. Gjithë komisionin. Që një mbyllje shumë e shkëlqyer nga ai uaj. Faleminderit shumë rënd më. Është shumë rënd më vjen këtu drejt. A pat ndonjë përfaqësues sa jeni të ish lësisa ti më fal. Ani ti do të ishin, tani se nuk do bëhem me këtë se nuk e kam emisionin as për lësisa. Po ti do të thotë që dhe aty klapaj. Po ti do të ishin, po se beson. Erjo me Liaj bashkon votat me lësin për. Ka titull lajme që thonë që ky djalë ka dashur të vras veten. Unë nuk e besoj. Jo, jo. Një sekond. Çka ka? Çka lloj manipulimesh me mendin? Është fantastike. Po edhe më po ti çka ka u këtu? Të shqetëson gjë ty. Ja ku ke për ball. Shi. Si po? Je i qetë po? 185. Po vetë kollare. Shikon ti. Po bën çik serioz. Edhe që do të mund në zgjedhje. Shikon. Po. Jo, s'vëm, nuk jam burokrat. Ti je 099. Jo, jo. Je zë asgjë 99 tuk je. Je 099. Dgjaj. Unë do ndërtoj një republikë më të mirë për fëmijët e tu. Po ti do e bësh, e bëre me Nikun. Se ti e parti e kupton që je parti e vjetër. Se ti tani e mbyllëm ato të 700. Ti votove, u dështove. Ato të 700 e mbyllëm. Dgjaj, zotrin. Tani, jo, unë këtu do kam një mesazh për shqiptarët. Ta lëm personale dhe ta lëm shkuar, se po që për koherencë politike, asnjë forcë politike në TV nuk e ka rrit koherencë. Asnjë. O ka forcë. Berisha, Berisha. Ju sa profesorin sa li Berisha, shumë me gjithë respektin. Pastaj është ulur. Nano Rama, Rama, Nano. Doktor, gjithë demokratët që na ndjekin. Por dua të them, më vjen shumë keq që sot Shqipëria ka disa që pretendojnë se janë general pa ushtar, si generali ushtrisë vdekur. Po sa shikoj këtë më kujtohet Ismail Kadareja, sa më kujtohet Romani. Po lëre tani këto tani. Po tani më lër të mbaroj analizën time. Unë s'e ndërprej atë. Pra këy më kujtohet. Po mirë personale lëre. Sa shikoj Tikun, më kujtohet. Po lëre personale pra. Generali ushtrisë vdekur, nuk ka. As se dhe ata kishte një mikun tim që kishte si kryetar dhe ai iku, edhe telendis i fal. Tani kur unë shoh që këta që thonë jemi forcë e re, se ky është i vjetër, se ky ka që me Nikun e nuk e di... Ka po se s'ka qenë kryetar partije me Nikun, ka qenë që kjo punë tani, po pyrë të ndrojë njëri ju që... Ka ndruar unë partijën e parë, po pse më ndrojë po... Edhe do të kemë të fundit. Mondjer prandaj ka njëri ju që të ndrojë. Nuk ndrojë parti, se unë nuk ndrojë... Nuk ndrojë as ideale, as ato që i besoj. Ajde blushi se kemi... Por është fatkeqësi. Jemi mirë se kaq. Që sot ka forca të reja, gjasë me Euro-Atlantike, që do thush ti do bëjnë që kanë këta kryetar partije me këtë mentalitet, me këtë fjalor, ordiner, dhe që mashtrojnë sy për sy në studio televizive duke na fyrë ne të gjithëve këtu dhe duke fyrë të gjithë ata që na ndjekin. Është fatkeqësi që kjo brez gjasme i ri që porritet me insulin nga nuk e di nga cila rrugë e Tiranës, apo nga cila ambasadë. Lëri këto, lëri këto, lëri këto. Është fatkeqësi që investohen në këto figura që dhe ju i ftonin në studio mos studio. Jo, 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 mos atako këtë gjë, mos u atakonin personale. Jo, si personale, ai profesor fort politik, ai mban përgjegjësi zon. Si më mund përgjegjësi për partinë time? Patjetër. Po diskutim. Dhe un mban përgjegjësi dhe për jo përgjegjësi. Ku do vëmë? Po un jam garant edhe për antarin më të thjesht në cepin më të lartë të Shqipërisë. Po, u edhe Lapa është garant. Pse s'është garant ta vetë? Po të cilës partie më zonin tani? Po partisë ti po më mande partitë vogla, çka keni po partive të vogla ose të reja juve? Presupozoj. Ja, është edhe partia vogël. Presupozoj. Po s'është parti fare më tani. Tani e kupton kryetari që mashtron, thotë, të dashur shqiptar thotë, e kapa mashtrimin e zotit Blushi. Ndiqeni. E ndoqja dhe unë se tash mos kam rrjedhur unë. Kur shoh mikun tim Nardolli. Hajde, unë them të shkojmë në publicitet dhe kthehemi te fjalë. Është fatkeqësi, është fatkeqësi. Shqipëria nuk bëhet me tikun, nuk bëhet me tikun. Edhe me këta si tikun. Do qëndrojmë edhe pak në pjesën e parë, po flasim për Komisionin Xhafaj, refuzimin e institucioneve drejtësisë për të marrë pjesë në Komisionin Xhafaj dhe sigurisht duam të kuptojmë tani cila është e ardhmja, a ka të ardhmë ky komision apo po shkon drejt dështimit. Përpara kësaj të shohim një artikulim të kreut të delegacionit Bez Gonzato. Pavarësia në vendimarrjen e gjyqtarëve dhe të prokurorëve nuk mund të jetë këmish force për të mos u gjykuar për përgjegjshmërinë, llogaridhënien dhe transparencën. Dhe ky do të ishte një gabim i madh.
Pa institucionet të pavarura të drejtësis, nuk ka drejtësi të pavarur. Kriteret si përgjithshmëria dhe transparenca nuk mund të përdoren me koston e pavarësisë së tyre dhe mendoj se ka mekanizmat e brendshëm që institucionet e drejtësis të rrisin këto cilësi. Prokurori, si e komenton të replikë? Si pyetje që i bëra zotit Sefa, pikërisht ambasadori këtë tha, se si është transparenca dhe kontrolli në institucionet e drejtësisë sot që flasim, a është e duhura për të mbajtur sistemin nën kontroll, për të mos dalë jashtë loje për sa i përket pavarësisë së plot, sepse nuk mund të kemi një pavarësi dhe nga ligji, nuk mund të kemi një pavarësi absolute. Prandaj mendoj që disa defekte që komisioni i parë i ka trashëguar dhe i ka sjellë deri më sot, duan rregulluar urgjentisht. Në pikpamje të kontrollit që bëhet qoftë edhe penal, të ushtrimit ndjekjes penale ndaj institucioneve të reja. Unë e përmenda një ndër pikat që tham dhe diskutuam është ushtrimi ndjekjes penale brenda strukturës posaçme. Është një ngërç i cili nuk le vend për një hetim objektiv. E dyta, nuk kemi objektiv, nuk le paragjykuar, paragjykimi objektivitetit, objektiviteti është paragjykimi, sepse do të ishte ashtu. Më fal, tash nuk do të thotë që ta flasim me historikun e jurisprudencës, po të ishte ashtu, çdo prokurori do hetonte prokurorët e vet, po ja çon prokurorisë rreth ngjitur. Ta lëm këtë pjesë, sepse është e qartë. Në rast se drejtuesi i prokurorisë duhet fillojë një çështje penale. Çështja penale ti e di shumë mirë nga hetimet proaktive. Unë nuk do filmos për veten filloj çështje penale për veten time. Kaq e thjeshtë është. E lem këtë pjesë, nuk kemi formuar njeriun e ri. U tentoj shoku e ver, nuk bëri vetëm zotin Xhafa na bëri. Pra, veti Gonzato del kundër del në koncept, jo vetëm del. Jo nuk del kundër, jo nuk doli kundër komisionit Xhafa, po ai tha duhet gjetur mekanizmat dhe mekanizmat e brendshëm që të mbajnë nën kontroll sistemin e drejtësisë, pasi pavarësi absolute nuk mund të ketë. Dhe mekanizmi mund fuqizohet i LD-ja. Mund të ketë mekanizmin e hetimit të gjyqtarëve dhe prokurorëve për sa i përket të tërë leve të tyre të karakterit administrativ, disiplinor dhe penal. Por mbi të gjitha duhet themi që nuk kemi një refuzim total të tërë institucioneve. Po të vini re, përgjigjen e kreut të prokurorisë posaçme ishte një përgjigje diplomatike e cila duhet vlerësuar në atë çka i kërkoi komisioni Xhafa 2. Kreu i prokurorisë posaçme nuk tha nuk bashkëpunoj, nuk tha nuk kam vërejtje për punën dhe funksionimin. Tha, vërejtjet e mia unë ja kam çuar parlamentit me shkrim, ku ai ka ato pretendimet e tij për sa i përket mandatit të prokurorëve të prokurorisë posaçme, mënyrës ushtrimit të detyrës, rritjes së numrit të personave dhe kompetencave të tjera. Pra, në rast se ka vend për të rregulluar dhe për të gjendur defekte, defektet gjenden edhe nëpërmjet shkresave, jo nëpërmjet ekspertëve. Për të shkuar ke pyetja e parë, pse ekspertët ke Xhafa 1 pranuan të shkojnë dhe ekspertët ke Xhafa 2 nuk pranojnë të shkojnë? Deklarimi i ambasadorit ishte i qartë. Ktu reforma e parë ka lënë zbuluar kontrollin e sistemit brenda vetes së tij. Ok, kjo është vetëm një nga hallkat. Unë ka një pyetje tjetër tani, besoj se ishte zauruese kjo që shpjegoi prokurori. Kam një pyetje për të gjithë në fund të kësaj pjese para se të kalojmë tek Sky CC. Mbështetja e SPAK-ut, mbështetja e publikut ndaj SPAK-ut. SPAK-u po e provon veten për mbështetjen që i ka dhënë publiku. Ku jemi? Ku jemi me punën e SPAK? Një vlerësim dhe nga të gjithë dhe kalon ke pjesa tjetër, po. Tani qëndrimet e mia janë që kanë qenë gjithmonë mbështetje të punës së prokurorisë posaçme, pavarësisht se mund të ketë akoma ka nevojë për përmirësime, ka nevojë akoma edhe për rregullime ligjore në konceptin tim, për t'i dhënë më shumë liri veprimi për të avancuar dhe për të bërë veprime më të shpejta dhe për të marrë masat siç duhet të jetë edhe gjatë ekzekutimit të vendimeve penale. Por përveç kësaj, se ne kemi bërë edhe kur ka qenë momenti edhe kërkesë për ndryshime ligjore të përcaktuara. Përveç kësaj, u mendoj që 3 vjeçari i parë i ngritjes së SPAK-ut ishte një sulm frontal nga qeveria. Bëri këtë OFL-n, se ç'ishte kjo OFL-ja, kjo ishte një marrëzi e madhe ku e mbingarkoi me dosje pafund. Domethënë e la 3 vjet pa ndërtuar BKH-n. I ngarkoi me lloj-lloj punësh nga më të kotat vetëm që mos bënte hetime. Dhe SPAK-u, se nuk duhet ta marr vetëm me drejtimin e ri të zotit Dumanit, i cili ka treguar një vullnet për të çuar përpara dhe për të bërë për të çuar një vullnet të hekur me të drejtën për të çuar përpara luftën kundër korrupsionit, por gjatë tre viteve të para, domethënë mandatit të parë zotit Kraj, që i qelloi për të qenë ai drejtuesi i SPAK-ut vitet e para, u mbi ngarkua me një punë të kot. Nuk pati BKH-n, nuk pati
strukturën e plot me 20 prokuror, gjykata e posaçme nuk pati strukturën e plot me gjithë gjyqtarët, dhe kjo solli që mos kemi rezultate konkrete në hetim nga ato të dukshmet. Por rezultate ka pasur. Inceratori Elbasanit, ju e dini që prokuroria Elbasanit e pushoi. E ka pushuar jo një herë, por dy herë më duket. Të njëjtë vepër penale, ishte spaku ai që ngriti dhe e çoi në nivel tjetër. Dhe sot kemi prap inceratorin e Tiranës që është prap fraksione mbi fraksione që është prap në hetim. Është një çështje akoma në hetim. Domethënë ka rezultate konkrete. Ka rezultate konkrete për zëvendës kryeministrin, ka për Bashkinë e Tiranës, ka për Ministrinë e Infrastrukturës, Drejtorinë e Rrugëve ditë me radhë. Dhe ka rezultate të prekshme. Okay. Edhe kjo është punë e spaku dhe i GKK-s. Opozitën, thuaj ato të opozitës. Si? Një tufë me rezultate edhe për ato të opozitës ka. Po unë s'mund të them që një tufë me rezultate thash për ato të opozitës. Po nuk jam i lumtur që po godet opozitën. Po jo, po duhet ta thuash se rezultatet janë rezultat, ta them edhe të. Po ta them po. Ai është dukshëm se kryetari i Partisë Socialiste e Partisë Demokratike e ka në hetim sot i ka komunikuar akuzën. Po ti nuk je i lumtur. Si? Po ti nuk je i lumtur. Ka për mirë apo ka për keq? Spaku, se këtu, edhe një. Se këtu pastaj duhet jemi koherentë dhe duhet jemi unë jam i djathtë, jam mandatar i Partisë Demokratike, patjetër, unë nuk i ndërhyj Spakut në punën e tij, them që ka bër mirë apo ka bër keq. Nuk të dëgjon ajo po punën. Jo, po nuk them ka bër mirë apo ka bër keq. Ka rezultate pozitive apo nuk më intereson. Ka rezultate pozitive apo negative? Edhe një herë. Unë nuk jam për të vlerësuar punën sepse të vlerësoj gjyqtar. Pyetja juaj ishte saktë, tha rezultate, po si tha pozitive apo negative. Atë e vlerëson gjyqtar. Qoftë do kemi dënim penal, për Spakun është rezultat pozitiv sepse ka bërë një hetim 4 vjet dhe ka rezultuar në përfundimin e hetimit me një dënim penal. Po rezultati është sepse është burgosur politik apo jo? Për mendimin tim. Nuk mendoj se është burgosur politik. Po po po, antar i partisë. Blushi, Spaku. Ka rezultate pozitive apo negative? Në qëndrimin tim e bëra publik që në fillim të këtij emisioni, dhe shkurtimisht do jap disa argumenta. Për mua, për fat keq, Spaku është ndruar në një vrasës me pagesë apo në një anxhar në duart e Diramës për të azgjësuar opozitën, pluralizmin politik dhe demokracinë në vend. Për fat keq, Spaku sot komandohet apo është vënë totalisht në shërbim të narkoqeverisë apo të narkoshtetit, dhe argumentat për këtë perëndisje më poshtë. Është ky Spak që në fakt duhet të arrestonte Edi Ramën, Angela Gaçin dhe Erjon Velin si përgjegjësit kryesor të mega aferës së inceneratorëve, por që për fat të keq apo afër mendjes as guxon të përmend emrin. Është ky Spak që thërret një fshat të tërë, 200 fshatar, për një autokombajnë, dhe ndërkohë nuk guxon të thërasë apo të marrë të pandehur Edi Ramën, Erjon Velin dhe Angel Agaçin. Është ky Spak që sot ka ndaluar politikisht liderin historik të Partisë Demokratike, pa prova, pa fakte dhe kush është më skandalozja në shkelje të çdo ligji dhe pa diskutim, edhe të kushtetutës, e ka ndaluar për firmën e Edi Ramës. Dhe që ta bëjmë më të thjesht për ata që na ndjekin, ka qenë Edi Rama, që si kryetar bashkie, ka tjetërsuar terrenin e klubit sportiv Partizani, dhe është kjo vepër që ka bërë penale si pas Pakut, që në fakt e ka kryer Edi Rama, dhe për të cilën sot profesor doktor Sali Berisha ndodhet në arest shtëpie. Është ky Spak që çoi në burg zemër Luanin e opozitës Ervin Saliani, gjoja për kallëzim të rem, kur zoti Saliani ka bërë thjesht denoncim publik për një fakt të vërtetë. Dhe fakti është që sot fakti është që sot po them çfarë struktura janë. Se ka kusuret e tjera, po Spaku ka një mijë kusure që ka. Dhe për fat të keq është kthyer një organizatë kriminale deri në nivelet e organizatave terroriste, që është përpjekur me çdo formë, duke marrë peng edhe figura të opozitës. Duke marrë peng kolegët tuaj gazetar, dhe besoj ju e mbani mend rastin e kolegut të nderuar Elton Qyno, që u terrorizua, u mor peng nga Spaku. Familja e tij, fëmijët e tij janë terrorizuar dhe është mbajtur peng
brenda atij institucioni për të treguar burimin e informacionit. Dakor, por nëse SPAK-u është kështu si thoni ju, pas ka drejt Komisioni Xhafaj që ta ristrukturoj, ta reformoj, ta rishikoj. Tani ju prisni që nga vllai Geronit do bëj drejtsinë apo do vendos sistemin e drejtësisë. Atë për ta shohim, por nëse SPAK-u është nga vllai i Geronit, nga vllai i Geronit e presim. Teti të bëjë një ndryrje. Ne presim që këtë rallë opozita mos ta hajë të votojnë të gjithë si këj komisioni parë. Jo, për fatin e mirë i dashur, kemi sot një opozitë, një leadership opozitar, flas për opozitën e vërtetë, jo për fake opozitën, që e profesor zotëria përballë, që është e vendosur në këtë betejë me Edi Ramën, me narkoshtetin dhe me këtë narkodrejtësi të kapur, për ta çmontuar nga themelet, me çdo çmim. Okay. Me çdo çmim. Lapaj? Unë shikoj. Ti je mbështetës i SPAK? Absolutisht po. Jam mbështetës i shtetit unë. SPAK është një strukturë e shtetit. Tani, perfekcion nuk ka. Se po të kishte perfekcion, do që mbyu historit që kur u krijuan shtetet. Ka një dualizëm dhe një luftë të vazhdueshme mes keqbërësve dhe atyre që përfaqësojnë ligjin. Madje edhe brenda atyre që përfaqësojnë ligjin ka keqbërës. Në këtë kuptim, ky është proces. Ne nuk kemi rrugë tjetër veç se të mbështesim progresin. Pse? Sepse çdo rrugë tjetër i shërben status quo. Status quo-ja është kjo që kemi pas deri tani. Tani, a ka perfekcion ajo strukturë? Unë mendoj që jo. A mund të bënde më mirë? Unë mendoj që po. A digjet nga njerë edhe i njomi me të thatin? Po, unë mendoj që po. Por kjo nuk duhet të na bëj ne të stepemi për të guxuar që të mbështesim strukturën në vetvete dhe konceptin. A mund të dështoj kjo strukturën finale? Mund të dështoj. Por nuk kemi rrugë tjetër përveç se ta provojmë deri në fund dhe ta mbështesim. Sepse nëse nuk e bëjmë, jemi të dënuar të rrimë në status quo. Dhe njëta gjë është dhe në politikë. Nëse nuk e tentojmë të rënë ndryshimi, okay. Jemi të destinuar të rënë siç jemi. E reja mund të dalë më keq, mund të dalë njësoj, mund të dalë më mirë. Po jemi të detyruar ta bëjmë. Tani, në funksion të... Mos të heqim nga tema. Jo, s'të heq. Në funksion të nevojës që unë kam për të qenë koherent me qytetarët, po dhe me faktin që çmimi i ujit është shumë i rëndësishëm në qytetin e Tiranës, të lutem. Unë mbroj betej për ujin. A ke patur Bashkiak i thot po rritjes së çmimit të ujit të pishëm me 20 lekë. Ti mos e bëj xhepin, mos e bëj socialiste, dy televizje socialiste për integrim. Mos e bëj xhepin. Armir Kraja, të dashur, me çe përmendi se zoja ta përmend. Faleminderit. Avni si e ka pasur kaq kishën. Faleminderit. Është këshilltar sot i Edi Ramës në këshillin Bashkiak të Tiranës. Se ka pa e lapa e përpunë. E ka pra se ma shtronë. Çmimi ujit është shumë i rëndësishëm. Për disa nuk e ndjekë. Me celularin ke mikrofonin. Nxjerë më hapur aty. Hapur. Nxjerë. Kush ka qenë hapur ti telendisin bashkë. Tani, më fletë për çmimin e ujit. Ky zotëria që s'ka bërë një protest. Për çmimin e ujit. Dhe ku ti flet? Ti flet kryetarit të grupit të këshilltarëve të Partisë së Lirisë, që o kanë bërë një betejë, o ka bërë gjithë Partia e Lirisë betejë për çështjen e ujit të pishëm në Tiranë, o s'ka bërë njerëj. Tani ky mashtrues më thot mua që ju keni rritur çmimin. O ka qenë Partia e Lirisë që ka propozuar amendament për ndryshimin, se dhe zgjedhjet e tjera nuk janë zgjedhje lokale ose territoriale. Po nuk janë, po më që do ta ulë debatin në tri vend. Tani unë sidomos fjala para qytetarëve, kur e themi që kam një vlerë, le ta themi, ju kërkoj ndjesë për modestin, por që unë e kam të vështirë të gënjej. E kam të vështirë, nuk kam, por më tepër kur jam në studio televizive. Nuk mund të gënjej dot shqiptarët. Dhe të marrë celularin, të ave këtu dhe të them digjoni ju dhe të tregoj aty të nxjerë Leonard Dollin si kur është Edi Blushi. Emra që përmendi nuk janë... Unë nuk kam kohë të merrem me sjarimin e çmimit të ujit. Ju thatë, unë isha transparente, thatë versionet tuaja, emrat që përmendi e them me përgjegjësi publike. Nuk janë antarë të Partisë së Lirisë. Një nga emrat që përmendi... Nuk janë sot? Një nga... Apo atëherë? Partia e Lirisë, zonjë, ju e dini kur është themeluar. Unë nuk di çka bërt Tiku. Për lësim po flisim ne. Çka bërt Tiku ku ka qenë me Nikun. Për lësim po flisim. Tiku me Nikun, se çka bën, unë s'po e përmend. S'do ta përmend. Se do qëndronin këtu gjithë natën. Por unë po them që një nga emrat që përmend, tendera nuk bënim, kjo është e sigurt. Një nga emrat që ka, po kanë bërë tender. Se ka firmosur unë. Se di, ajo partia tjetër. Po më thuaj ti pra, kam qenë drejtor, kam qenë ministër. Një parti me bllok në dorë. Po tani këto janë,
Ti kur mashtron për këtë publikisht, këto tjera... Katër të vranë në bulevard. Po, edhe i vranë... Për shkak të i vranë unë. Që pas taj, i vranë unë. Çmimin e ujit blok. Tani, emrat që përmendi... E bërë Jerion Veli dhe kryetar bashkie. Emrat që përmendi mashtrim, me përgjegjësi të plot publike, nuk janë antarë, nuk kanë qenë kur antarë të Partisë së Lirisë. Jo, nuk, jo të Lirisë, jo, jo. Pra të ketë drejtë, jo të Lirisë. Të Lësisë. Edhe mbaj përgjegjësi për nëse Lësia ka qenë dyshan mungosh grupin e Kocit Zotës. Dakor, dakor. Ti mund të më mbash mund dakor. Apo të bësh bash. Jan distancuar totalisht nga historiku i tyre. O zotëri, ti mund të më akuzosh një fond pendese është dhe kjo, pranohet. Pendesa nuk është fare gjithë pendes, un po të denoncoj si mashtrues pendesa, publik. Pendesa pranohet. Të ftova të më tregoje provat, tregove një muhabet, nxorë një figurë të nderuar kot. Një nga personazhet që përmendi është sot antar i Këshillit Bashkiak të rilindjes në bashkinë e Tiranës. Ja një mash, një provë mashtrimi. Zonja tjetër që as nuk e njoh dhe as nuk e kam takuar kur në jetën time, sa kam unë. Okay. Që militojnë Partinë e Lirisë, më fal, nuk ka qenë asnjë ditë antar. Po, po. Janë dy parti të ndryshme. Tani të dalim të spakun. Të ndalim të spakun dhe argumentat. Se, e kam dhe skajin gati rreth jam më më një. Ne që jemi të argumentat. Se ky zotëria flet si robot dhe më vjen më ka zhgjuar totalisht. Se as kam pa kota ndjek, po më kanë thënë se ka dalë tiku flet lart e poshtë. Kur thashëm erdhë prandaj ata sot me shumë qejf, thashë ta shoh kush është tiku. Doli tiku, tiku mashtrues të keq që ne kemi. Po lëri tani personale, lo blu. Po tiku, ti di që mua as më presi në qytetin tim, unë sy kam dot qytet. Ti çfarë ste këtu the gjëra që tani më fal. Si më njihet ti mua? Ti di e kishe informacion kaq të detajuar? Jo, jo, po kam sepse më thon, më thon më njëjtë të ty. Kam bërë me lapa këtë që më shkruan. Kush? Po i njefti. I njefti. Oh, po, disa jemi ne, jemi 300 shtëpi ne, jemi fisi mas shumë. Tash kur 300 shtëpi, ty s'të pret asnjëra tani imagjino të pres Shqipëria me krah. Ty s'të pres shtëpia jote me krah, po do të pres Shqipëria. Tani ky çfarë ka ky zotëria? Për të qenë baba im ka 100 ca kush. Po se kam me papa më tani. Ti mund ta thash, ti je lul bash aty të njohin vjerë, nuk të njohin babën. Dhe të lutem lërin personalen, s'ka. Dhe ju përshëndesim, ju përshëndes babën e tikut dhe ju lutem, blushi. Tani çfarë tha ky? Shqipëria do bëhet Shqipëria me këta. Spaku thotë është një strukturë që, ok, e thotë ky, edhe mund të digje të njomi me të thati. Po, e di që të thotë të të dijek spaku edhe njomi me i thati, do të thotë burk, do të thotë e qeliria. Për këtë është normale. Pra të thotë, e mo, e hëngri njomi, po të pa dhe i thati. Tjetër qatë që unë bashkënime, kam këti kartë me durë në gjepa, se kartë me kasetë, unë vi me shnimi. Spaku tha dhe mund të dështoj tha. Kur je pedagog, elektor, po ta ka avokate, ke profesion. Mirë ata studentë që të dëgjojnë. Nuk na duhet të lexojmë ato shefët. Mirë ata studentë që të dëgjojnë. Rregull, e din Spaku tha ky zotëria, unë mbështes apo dhe mund të dështoj. Po e dini çfarë thotë dështoj Spaku? Që do të thotë se gjithë arrestime politike apo jo? Pra gjithë ato ditë të hequra nga liria e këtyre 10-ra dhe 100-ra njerëzve që po ishin me pa drejtë, përfshi liderin e Partisë Demokratike, deputet, edhe denoncuesit më të fortë të korrupsionit, apo jo? Ky mund ta justifikoj pas X vitesh, ju kërkojmë dje sot se Spaku dështoi, kështu që na fali që u mbajtëm ca kohë brenda në përburgje, po tani po e ndryshim. Tani a është logjikë kjo politikanit tani? Më zonj, kemi të bëjmë një strukturë kriminale po e përsëris, që ka dështuar. Një strukturë e cila nuk ka hetuar aferën e senatorëve. Jo Velia do të ishte. Po ky është mendimi juaj, s'keni pse ai punoni, s'keni pse ai punoni lapa ai mendimin tuaj. Ai ka mendim rreth. Unë kam të mirë që për fat kam qenë gazetar. Edhe ditë ndaj ca gjëra, për te politike dhe tim i drejtë dhe i ndershëm me ata që na dëgjojnë. Unë nuk po bëj politik. Unë po flas hapur, po flas troç, po flas shqip. Zonj, kjo strukturë sot nuk guxon ti përmend emrin më zonj Edi Ramës, Erion Velis, i cili vetëm për firmën që ka hedhur në atë vendim skandaloz në shmangë të Këshillit Bashkiak të Tiranës. Që ky zotë, a ke dëgjuar atë të flasë prin senator? Këtë trimin që do bëjmë. Unë jam atë. Unë jam njeriu i parë. A ke parë të protestë? Unë jam njeriu i parë i proceduar penalisht në Republikën e Shqipërisë në protest prin senator. Po ti je në vitin 2017. Po dakord, po dakord. Njeriu i parë do ta nxjerr edhe këtë në televizor. A do nxjesh edhe këtë? Vetëm njeriu i parë i proceduar penalisht prin senator. Uroj që këtë. Kujdes kur flet zotri se jetë me fol me njëri që ka. Fole për 13 vite protest. Fole për lësinë, më nxorë kolegun. Njeriu i parë. Ish kolegun tim gazetar. I shoqëruar. I proceduar penalisht për senatorin e Vërris në Fier dhe në gjithë Shqipërinë është Adriatik Lap. Faleminderit. Po ti je shumë otest. Okay. Ti ke bërë shumë betejë apo thjesht nuk okay. Po të shon as okay. Betejë. Okay. Tani kjo strukturë. Pa lejoni të vazhdoj. Që është ngritur për të ndëshkuar korrupsionin në nivelet më të larta, merret me 200 fshatar për një ato kombajn pa leje. Dhe është kjo strukturë e cila
dua ta theksoj këtë gjë, se me qartë. Të fundit se duhet prezantoj Skype-in, lutem. Kryetari i bashkisë ka firmosur zonjë në shkelje të ligjit për pushtetin vendor, të çdo lloj norme kushtetuese tjetra e tjetra dhe ç'është më rënd akoma në shmangje të vendimarrjes së Këshillit Bashkiak të Tiranës. Është ky spak që kur presidenti i Republikës, pavarësisht emrit, por ka qenë zoti Meta, ka bërë një kallëzim penal për manipulimin e firmës së kryetarit të kuvendit zotit Gramoz Ruçi dhe bën presidenti i Republikës kallëzimin. A dini ju ç'u bën me këtë gjë? A ka akt më të rënd se ti manipulosh firmën numrit 2 të shtetit, kryetarit të kuvendit? A keni ndonjë përgjigje çka ka për spaku për të? Se nuk ka ndonjë. Për spakun këto janë krime intelektuale. Po kur i manipulohet firma kryetarit të kuvendit, çfarë garancie ka sot një shqiptar që nuk mund të manipulohet hipoteka? Që nesër të shkoj të kërkoj certifikatë e pronësisë dhe të dalë që jo mozotërin, këtu është pronar Edi Rama, nuk e ti dhe të anxeri nga shpia, sepse kjo ka ndodhë për fatë keqë. Sepse sot qytetarët e Tiranës ju janë shëmbur shtëpit me ekspertiza të manipuluara nga bashkia e Tiranës. Këtë nuk e thot Teddy Blushi, nuk e thot opozita, këtë e thot gjykatat që e kanë kapur në flagrancë bashkia e Tiranës. Është kjo bashkia e Tiranës që në dhjetor të vitit kaluar i kaloi 6 milion euro. Nëse një mendim të kërkova? Dhe këtë, po duhet ta theksoj se po rendis fakt. Më dhe 10. I kaloi 6 milion euro incenatorit të Tiranës. Dhe i kam bërë një pyetje atij Erion Velis. O zotëri, presupozohet që spak që më fal incenator nuk ekziston apo? Se s'ka. Presupozohet që spaku e ka sekuestruar. Po tha. Presupozohet që pronarët janë arati. Po. Presupozohet që llogaritë bankare janë të sekuestruara. Po. Atëherë tash kam një pyetje. Kujt po e kalon këto 6 milion euro? Kalojmë në votim. Që në atë moment, spaku do të vinte aty, dhe qa ishin të gjitha bedelat e rëvelis, me rëvelin në krye, duhet ta kishte arestuar zonë. Se janë 6 milion euro taksa aty qytetarve, okay. Që nuk dihet ku shkojnë. E kupton? Okay. Tani që shka struktur, kur areston tjetrin kot, e kupton? Për firmën e Edi Ramës. Mirëmbrëma, Ylli Manjani. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma, avokat. Faleminderit që jemi mua, ne do të rrim bashkë në pjesën e dytë. Do bëjmë edhe një mini intervist së bashku për padinë që keni bërë në kushtetuse për përgjimet e platformës Sky ETC, por përfitoj nga rasti, t'ju pyes edhe për Komisionin Gjafa e më pas flasim për padinë, me qënë se jeni avokat, jurist, ish minister dhe sigurisht që mund t'jepni qëndrimin tuaj në lidhje me këtë. Me këtë komision i cili u refuzua pastaj nga gjitha institucionet, thuajse nga gjitha institucionet e drejtësisë, si e pat këtë gjë? Atëherë, unë mendoj që performoni, ku nuk mund të pikohet në bazën e interesave të palë. Do të thonë, se kjo është më e thjeshta, pra, spaku nuk bëhet më i mirë në qoftë se do arreston dhe Edi Ramën apo Erion Velin. Që t'i knaqi, që të knaqë kundërshtarët e tyre politikë. Ashtu si nuk bëhet asë më i keqë, në qofë se këllun i le ato të pa arrestuar dhe arreston, ka arrestuar vetëm këto që ka arrestuar. Kjo nuk është, sigurisht nuk e kuptoj edhe logikën partijake politike, por në një shtet serios, në një shtet normal, pas një farkohe dhe kanë kaluar 8 vjetë tashmë nga miratimi reformës, unë mendoj dhe janë nga ato që mendoj që ne kemi nevoj të bëjmë një pit stop shumë interesant, shumë të e kemi të nevojshë të gjithë të bëjmë një reflektim të thellë, të bëjmë një analizë të plotë dhe të mirë, të detajuar, çfarë kemi bërë keq dhe çfarë duhet bëjmë më mirë në të ardhmen. Kjo është domosdoshme, absolutisht domosdoshme. Çdo shtet e bën këtë, ka standarde të Këshillit të Evropës, ne jemi anëtar të Këshillit të Evropës, ka standarde se si e bën evaluation, si e bën vlerësimin e çdo reforme. Çdo reformë ka nevojë për një vlerësim. Edhe reforma jo në drejtësi ka nevojë për një vlerësim. Sepse me të vërtetë nga slogani koha për ndëshkim, dhe në fakt kjo ka ndodhur në këtë vit, është koha për ndëshkim, këzuri lavë si u ndëshkua, ne duhet kalojmë aty ku duhet jetë drejtësia, të koha për drejtësi. Dhe duhet i japim, dhe këtu nuk është palli që ne të duhet të pra ta mendojmë që reforma është kundër domosdoshmërisht spakut, apo kundër kësaj strukture që është krijuar, apo kundër reformës. Jo, unë jam nga ata që mendoj që po, ka nevojë për ndërhyrje. Ka nevojë për ndërhyrje emergjente, ka nevojë edhe për ndërhyrje afatgjate. Sepse reforma sipas pikpamjes time, reforma reale në drejtësi nuk është bërë. Ne kemi bërë një reformë të thellë personeli në sistemin gjyqësor, siç e kemi dhënë re
gjykatat tonë janë boshatisur, janë boshatisur për përtemi, prokuror, shërbimi prokurorisë është boshatisur, dakor, në emër të nuk e di se kujt tani, po është boshatisur edhe për ca koteca pulash apo për ca historira të paqëna, që nuk ishin të parashikuara në kushtetut, dhe sigurisht ne kemi nevojë për një reflektim. Dhe kemi nevojë për të shtruar disa pyetje serioze, shtetërore, shtet për mua, jam dakord me Zotin Labaj që është një ide e shtetit. Po, do të rrim shtetin. Patjetër që po. Po shteti ka nevojë për përmirësime, ka nevojë për ndryshime, ka nevojë për reflektime. Patjetër që po. Dhe këtu nuk është halli që ne duhet të shpikim reforma, që të kundërshtojmë një reforma, por nuk është fjala për të kthyer ku kemi qenë, ëh? Duhet ta marrim edhe këtu. Jo, duhet të përmirësuar gjë. Tash nëse kjo gjë ka emrin komision, nuk jam me Fatmir Xhafën. Unë me Fatmir Xhafën më ndan një jetë të tërë. Më ndan pikpamje të jashtëzakonshme. Domthonë ai ka një kulturë tjetër, unë kam një kulturë tjetër, por pse komisioni ka emrin Xhafa, nuk do të thotë që duhet bojkotuar ideja kjo që shpjegova, pra një analizë totale dhe një përmirësim i cili për mendimin tim duhet darë në dy faza. Kemi nevojë për ndërhyrje të shpejta emergjente, sepse duhet të rivendosur disi standardi i gjykimit të drejtë dhe procesi rregullt në përgjigje, sepse realisht shërbimi i prokurorisë ka shkuar në ekstrem, patjetër që ka shkuar në ekstrem, arrestimet pa prova nuk janë standard, nuk janë. Arrestimet për personën hetim masive nuk janë standard. Spaku u krijua si strukturë e posaçme që të bënte arrestimin flagrancë. Më thoni çfarë arrestimi flagrancë kanë bërë? Me përjashtim të sekretarës përgjithshme të Ministrisë së Shëndetësisë. Më thoni të dytë. Dhe ky është pulmi i shërbimit të një prokurorie speciale. Zërë më prekë në duar. Ky është thelbi. Kjo nuk ka ndodhur. Dhe kjo nuk ka tani, duan ta politizojnë, hajde ta politizojnë, nëse pas interesit. Por spaku nuk bëhet më i mirë, në qoftë se e lëm kështu siç është, edhe nuk i japim një dorë, nuk i japim një mundësi, nuk ja përmirësojmë bazën ligjore, nuk jo zgjasim mandatin, po duhet zgjat mandatin. Po pati un jam nga ata që mendoj që prokurorët e spakut nuk mund të shërbejnë vetëm 9 vjet. Në qoftë se gjykata e posaçme është e përjetshme, edhe prokurori duhet të jetë i përjetshëm, patjetër që po. Nuk është të thënë nësi i spakut në mënyrë përjeshme, por ama, ja ka një nevoj për ndryshim. Po ju mendoni që komisori Xhafaj mund t'i kryejë gjitha këto funksione, rinovimi, përmirësime, etj. Ky komision, për cilin po flasim? Komisioni Xhafaj, unë jam nga ata që mendoj që parlamenti duhet të bëjë patjetër ndryhyrje, por komisioni Xhafaj ka probleme të vështira shumë të rënda politike, sigurisht, mjetkoha politike nuk është e përshtatshme. Kjo që po shpjegoj unë sigurisht kërkon një klim tjetër politike, kërkon një bashkërendim të faktorëve politik, kërkon një dakordësi, sepse unë vëre që në ligjëratat politike gabimi është kjo që spaku është i mirë kur arreston kundërshtarin dhe është i keq kur arreston ne. Kjo nuk është logjik. Më vjen keq, por nuk është logjik. Unë e quaj veten opozitar, në sa për sa takon, por nuk është logjik. Jo, mos jetë opozitare në pararojt e kësa i të të. E kuptoha. Gjera duhet ndryshua, sepse nuk mund të vazhdojnë kështu si që. Unë po jo them një gjë, nga përvoja ime dhe nga jeta ime e përdiqme profesionale. Jo vetëm një rast, po me disa rast, edhe me që kemi para dhe që kemi të gjuar. Merni të gjithë kapitullin e lirive dhe drejtave themelore dhe të njerive që janë të shkruar dhe lidhur në kushtetutë. Janë të gjitha lirit dhe të drejtat tashmë të cënueshme. Dhe ky është një problem serios, që kërkon ndërhyrje më një herë. Pastaj, në afat gjatë, sigurisht që kemi nevojë për një kod të ri penal që të dekriminalizojë shoqërinë, sepse sjellja njerëzore e shqiptare në Shqipëri po kriminalizohet për çdo gjë. Qartë. Kemi nevojë për procedura të reja, kemi nevojë ndoshta unë jam edhe për një kushtetutë të re, më thonë. Por bie dakord absolutisht me ju që kjo ka nevojë për një klim komplet tjetër politike. Jam pavarësisht se si quhet komisioni, kjo ka nevojë për konsensus dhe një klim të re politike. Të lutem Anjani, qëndro 2 minuta me mua në publicitet dhe më njëherë më pas fillojmë flasim për padinë tuaj në kushtetuese për platformën përgjime të platformës Skytc.
Zbërthimi i rrjeteve të komunikimit SKAJ-CC dhe Enkroçat ka shqetësuar shumë zyrtar në vend dhe antar të grupeve kriminale. Vjetra dosje me komunikime në këto rrjete kanë bëritur në Shqipëri nga Franca dhe Belgjika, ndërkohë që prokuroria e posaçme ka kryer arrestime bazuar edhe në të dhënat që gjenden aty. Por mënyra se si po trajtohen në proces këto të dhëna, po kundërshtohen nga të akuzuarit. Pëllum Gjoka është një prej tyre, i arrestuar si pjesë dosjes Metamorfoza, personi shpallur investitor strategjik nga qeveria, ka dërguar një padinë në gjykatën kushtetuese sa i përket të dhënave nga SKAJ-CC. Avokatët e Gjokës kërkojnë që ato të trajtohen si të dhëna të marra nga përgjimet dhe jo si dokumenta. Gjithashtu është kërkuar që përgjimi të konsiderohet mjet për kërkimin e provës dhe jo direkt provë. Gjykata kushtetuese ende duhet të shprehet për këtë padi, e cila më parë është refuzuar nga gjykata e lartë. E në këtë proces mbetet për tu parë nëse komunikimet në këto rrjete do të shërbejnë për të goditur zyrtarët e korruptuar dhe antarët e bandave kriminale, apo do të përdoren vetëm nga mediat si sensacion për publikun. Okej, Manjani e kam besoj sërisht. Manjani, që mund të thoni më tepër për këtë padi që keni bërë në kushtetuse? Atëre, ne e kërkuar në gjemë të që kemi kërkuar në total, në gati 15 muaj, në të gjitha gjykatat e këti vëndi. Shikoni, përdorimi i të vëndave nga platformat SKAJ-CC dhe Enkroçat, është diçka e re në praktikën tonë. Nuk është se kemi pas, është diçka që ka ndodhë për herë të parë, të kohë. Këtë kuptim është sigurisht është një fushë e panjohur, është një fushë që ka shumë sepsera brenda. Legjislacioni jonë në tërësi është i shurdhët, është vakum, dhe përpasoj pyetjet që shtrohen janë shumë të ndonjë. Realisht ka shumë. Me gjitha ta më përbëj një përmledhje, se qëfar kemi bërë ne në, dhe pse kemi shkuar në gjykatën kushtetuese, bashkë me dy kolegët e tjerë, Gurari Brejmllarin dhe Ledi Bianku, kemi hartuar një kërkesë ku me pak fjalë nisemi nga një arsyetim kushtetues. Cili është ky arsyetim? Sipas nenit 32 të kushtetues, përdorimi i të dhënave të marra në mënyrë paligjshme në procesin penal. Kjo është pak që këtë në kronikë saktësuat dy gjëra që janë esenciale, që në fakt kanë qenë kërkesa ajo në qërë nga fillimi, që këto të dhënat konsiderohen si për jo si dokumenta, e para, dhe e dyta, dhe këto të dhëna, me të drejt ju e parashtruat në kronik, duke qenë si përgjime, ata të futen në kuadrin të mjetit për kërkimin e provës. Dhe këtë nuk e themi ne, po këtë e thëtë i gjyën procedurat. Edhe përgjimet e zakonshme që i bëjnë gjykatat, janë mjete për të shkuar të provat. Janë mjete që i jepën ndorë organeve të njëjtë ndjekjes penale për të kapë personin flagrancë, atë që u thash pak më përpara, mundësisht në flagrancë, ose të çojë drejt një prove të paktën, në mos flagrancë, por të çojë drejt gjetjes në provë një fakti, një ngjarje, një dëshmitari, një gjurmë që ti të bindesh që vërtet ka ndodhur vepra penale. Ky është qëllimi i përgjimeve. E dini kush është reja? Reja është që pas 15 muajve prokuroria, pas paku, ka ardhur konkluzioni jonë. Pra, nga predikimin, këta ishin dokumentat marrë në mënyrë statike, tashmë edhe vetë prokurorët e pranojnë, kanë pranuar para gjykatës kushtetuese, edhe në proces gjyqësor aty ku jemi, që jemi para situatë, pra ka ndryshuar qëndrim, dhe ata e pranojnë që po, jemi para përgjimeve. Por tashmë kanë qenë debatet të reja, por ama na u deshën 15 muaj, që të bijem dakord në i pikë, që po, jemi para situatës përgjimeve. Dhe këtë situatë nuk e kemi shpikë ne, por, edhe gjykata Europiane e Drejtësisë ka marrë këtë qëndrim praktikisht, ka thënë që tu jemi të para ndërhyrjes në korrespondencë, para fluksit të informacioneve në korrespondencën e njerëzve, dhe përpasoj i trajtohet ligjit të trajtohet pak a shumë sipas ligjit të përgjithshëm. Kjo është situata ku jemi. Tani çfarë kush janë 3-4 shtylla të arsyetimit tonë fare shkurt, sepse çështja është shumë volumitare. Shumë shkurt. Po ju keni thënë sot, kemi kërkuar e kërkojmë, keni thënë në një status, ndalimin e heqjes së lirisë me amundësime, pra pa dyshim të arsyeshëm të bazuar në prova. Nuk hiqet liria kushtetuese me shtirje falli në përgjime. Po. Edhi që kam jo vetëm për fund, por në të tjerë. Është po ti që themi ne. Por duhet të themi që tani
Debati i parë mbi këtë çështje ka ishin përgjime apo dokumente. Unë mendoj që kjo konsiderohet mbyllur, tashmë e fituar prej nesh, sepse të dy palët dhe prokuroria kanë rënë dakord që janë përgjime. Dhe kjo është një gjë që pavarësisht çfarë do thonë gjykatat, domethënë e vetmja gjë që mbetet për të konfirmuar është kjo që gjykatat e tre shkallëve, pra gjykoja, apeli gjykoze, gjykata e lartë, kanë marrë vendime për ta marrë personin në burg mbi bazë dokumentash, me arsyetimin që këtu ka dokumente. Pra domethënë tre shkallët e gjykimit kanë futur kot praktikisht. Dhe sigurisht që ne do shkojmë përpara tyre. Kjo është elementi është kjo, ta të vënë do të marrani sigurisht që kemi vështirësi të ndjekim, të lutem mos e afro me mikrofonin ose me kompjuterin, nuk e di, po kemi një humbje të zërit. Atyre, kam që se di. Të dëgjojmë, po të dëgjojmë me shkëputje, a? Nuk është se nuk të dëgjojmë fare, po të dëgjojmë me shkëputje dhe nuk arrim të kuptojmë çfarë thua. Po mundojmë ta bëj pyetje ndryshe, dhe ndoshta i ndërfut aty argumentet. Nëse gjykata kushtetuese i jep të drejtë kërkesave tuaja, shumë e rëndësishme, kjo është nga gjërat që duan të kuptojnë njerëzit. Çfarë ndodh me përgjigjet e SKTC? Bëhen të pavlefshme? Atëherë, ne nuk kemi gjykatën kushtetuese kundër SKAJ dhe kundër gjithë dynjas. Kjo duhet ta sqaroj fare mirë. Kemi shkuar me një ankim individual i cili lidhet me këtë çështje konkrete. Sepse çështja çështjes nuk i ngjan. Rasti rastit nuk i ngjan. Duhet ta theksoj këtë gjë. Pse nuk i ngjan? Sepse prokurorët në disa raste kanë bërë përpjekje shumë më shumë se sa në çështjen tonë për gjet prova të tjera. Tjera vjen një fotografi, një gjurmë gishtësh, një dëshmitar, një penduar, të janë prova që i merë prokuroria në mënyrë sovrane dhe nuk është bazuar vetëm tek SKAJ e CC. Kurse rasti jon është i pasë e fare, ka marrë thashë theme të SKAJ dhe ka arrestu njerëz. Kjo, pse them thashë theme, sepse nuk ka asnjë akt zyrtar, shtetëror, që të shkoj për te çdo lloj dyshimi të arsyeshëm, që përdorësit e këtyre kodeve PIN, aty ka kode PIN, nuk ka njerëz, janë prekisht të persona. Pse janë të persona? Askush nuk ka një serioze, shkencore, dokumentare, që të thotë që po, këtë janë persona. Pra ju po thoni, pa dia që ju këtë i bërë, nuk rezikon gjitha përgjimet e SKAJ ETC, apo njerëzit e përfshirë, për ajo skemë të organizuar e tjerë, sepse ajo që është interpretuar në media është po shkohet në kushtetuese për të rrëzuar këto përgjime dhe për të nxjerrë pafajshëm të gjithë ata që deri tani SPAK ka përfshirë në këto hetime. Jo, edhe jashtë, vetë personalisht kam thënë në sallën e gjyqit, për fat keq ato gjyqje ju nuk i ndiqni se janë mbyllur, që në saat para një viti. Këto të dhëna aftëri për shtetin, për jetusin, për njëri që do të bëjë një punë hetimore të mirëfillë. Janë të vëna flori, por janë të vëna që qëndrojnë mbrapa, qëndrojnë në backstage. Në sekundin që këto të vëna ti i merë nga zëja, të pashoqëruara me informacion tjetër, të marrë në rrugë zyrtare, dhe i qonë në salën e gjyqit i ke djegur. E kam thënë unë këtë, në salën e gjyqit dhe vazhdoj ta them edhe sot në publik, se nuk kam ndonjë problem me këtë gjë. Është shumë e rëndësishme ta kuptojmë këtë gjë. Pra, ne nuk po shkojmë në gjykatën kushtetuese, të rrëzojmë SKAJ-in. Jo, nuk është ky qëllimi. Përkundrazi, ne po themi që SKAJ-in le ta përdorin, të fillojnë hetime, të gjejnë prova, kjo është qëllimi, mjet për të kërkuar provën. Pra ne thotë ligji, mjet për të kërkuar provën. Dhe në qoftë se këto përgjime janë të ligjshme, që për ne nuk janë të ligjshme, sepse janë përgjime masive. Qa do të pot masive? Dhe më thënë, Franca ka fut një sondë në mjetë serore dhe ka marrë gjithë të dhënë që ka gjithë atje. Dakor, pa tjetër, ideja është qartë, por a rezikohet të mbyllen dosje, a përfitojnë politikanët nga kjo, a rezikohet që dosje ku përmendën politikanë dhe element kriminal të mbyllen për shkak se gjykata kushtetuese mund të marrë një vendim që etj. Çdo dosje hetimore është e rrezikuar të mbyllet dhe të dështojë në qoftë se prokuroria dështon të mbledh prova rreth duke përdorur edhe të vënë edhe hintet ose indicet e SKAJ ECC-s. Në qoftë se dështon të mbledhësh prova, sigurisht që do të dështosh dhe këtu s'ka fajin gjykata kushtetuese, as gjykata, as njëri tjetër. Duhet mbledhësh prova.
në të gjithë Europën kështu ka ndodhur. Debati mbi Skaj CC-n ka qenë debat luksi, sepse prokuroritë e vendeve ku kanë pasur këtë çështje kishin kanë kap drog me këtë gjë, kanë kap fakt. Çështja që është në Bruksel fjala vjen, e kanë përdorur Jan Kroçatin dhe Skajin për të kap drog në kohë reale. Kanë grija, kanë kap drog. Në Itali i kanë vënë përgjim dhe ata janë në burg për shkak se ka përgjime nga prokuroria italiane, nga gjykata italiane, jo për shkak të Skajit. Edhe në Gjermani është e njëjta situatë. Edhe në Kroaci kështu është e njëjta situatë. Pra, në qoftë se do ishin përpara një prove autentike të marrë nga prokuroria jonë në rrugë gjyqësore, siç e parashikon kodi jonë i procedurës. Qoftë duke por Skajin brenda, atë s'ke thu. Por në rastin kështu. Ata thjesht kanë marrë thashë themet e Skajit dhe kanë ndërtuar një skenar me opinion. Nuk shkohet në ndjekjen penale me opinion. Në ndjekje penale shkon. Okej. Okay. Ta pak edhe në studio diskutimin. Prokuror, atëre, shqetësimi është ky, shqetësimi i shprehur deri tani, që ky vendim i kushtetueses mund të dëmtojë hetimet në të disa doseve ku kanë marrë Z pikërisht nga Skaj CC. Shiko, absolutisht nuk mund të dëmtojë, përveç asaj që tha zoti Manjani e përkthyer shumë thjesht, autoritetet franceze të drejtësisë duhet të kenë një vendim për përgjimin e atij aparati që ishte serveri i Skajen Kroçatit. Ky vendim i autoriteteve gjyqësore franceze duhet të mbërrijë në Shqipëri. Në Shqipëri duhet të jetë konform kushteve të procedurës penale të përgjimit të që ndodh në Shqipëri, dhe në rast se është konform këtyre, vendim gjykate duhet të jetë i Francës, vjen nëpërmjet letë porosisë këtu. Dhe në rast se është brenda normave procedurale shqiptare, do përdoret si përgjim për mjetin e kërkimit të provës. Por asnjëherë në gjykimet në Shqipëri, në hetimet në Shqipëri, edhe me përgjime shqiptare, jo më franceze, e aq më tepër të Skajen Kroçatit që është risi në teknologji, dosja nuk duhet të shkojë në gjykim apo në hetim, vetëm me përgjime. Dosja do të shkojë e kompletuar me prova të cilat mbështesin këto përgjime ose janë gjetur nga këto përgjime. E para dhe e dyta, kemi një problem shumë thelbësor i cili nuk e dëmton fare edhe vendimi i gjykatës kushtetuese, sikur të gjitha kërkesave të këtyre avokatëve ti thotë po gjykata kushtetuese nuk e dëmton fare procesin e të hetuarit dhe të provuarit, sepse nesër në një gjykatë të pavarur do kërkohet nga gjykata e shkallës parë, kushdo qoftë ajo penale, dhe do thuhet ky kodi që ka realizuar përgjimet e këtyre njerëzve, pse është lidhur me emrin e Eugenit, kush është prova shkencore që lidh kodin për katës të Skajen Kroçatit, e heqim pjesën tjetër dhe e lidh me Eugenin, dhe pastaj të shkojmë tek transkriptet e bisedave të Eugenit dhe pastaj shkojmë te provat e tjera. Dhe diçka kryesore që patjetër gjykata kushtetuese duhet t'i jap zgjidhje. Neni 221.3 i kodit procedurës penale parashikon që përgjimet duhet të jenë jo vetëm individuale, po me objekt konkret. Nuk mund të përgjosh 20-30 veta. Prandaj kjo është dhe një kujdes si shtuar që duhet bëjë gjykata kushtetuese për përdorimin e këtyre transkripteve, jo këtyre provave. E treta dhe më kryesorja, si referuar vendimit të gjykatës së Luksemburgut, gjykata franceze ka autorizuar për përgjim të Skajen Kroçatit nëpërmjet IMSI Keçerit edhe formës tjetër që shpjegoi zoti Manjani, të përgjohet Skajen Kroçati për arsye të kriptologjisë edhe për arsye të trafikut të drogës, që do të thotë e ka kufizuar përdorimin e këtyre përgjimeve vetëm për dy vepra penale. Çfarë ndodh në Shqipëri për këtyre në rast se do ndërhyj gjykata kushtetuese? Këto materiale kanë ardhur në Shqipëri shumë teknike por shumë e rëndësishme. Kanë ardhur në Shqipëri nëpërmjet autoritetet franceze i kanë kthyer përgjigje SPAK-ut nëpërmjet konventës së Vienës, jo nëpërmjet konventës së Këshillit të Evropës të 1959, të Skaboj. Konventa e Vienës thotë, unë të dërgoj materiale me kufizim përdorimi vetëm për këto dy vepra që jemi në rastin konkret, kriptologji dhe trafik të lëndëve narkotike. Kurse Këshilli i Evropës, konventa e 59-s e ka pa kufizuar, por realisht në Shqipëri këto kanë pritur sipas konventës së Vienës. Atëherë do duhet t'i jap një përgjigje gjykata kushtetuese në bazën e 150. Okay, si atëherë do duhet t'i jap përgjigje, këto transkripte duhet të përdoren me çka ka kufizim, jo më fal. Skaj Kroçat është një shpresë qytetare shqiptar që hetime që nuk janë bërë kurrë në Shqipëri të mund të realizohen nëpërmjet këtyre përgjigjeve që kanë ardhur si dhuratë. Atë duhet ta kuptojmë, kjo është indicia. Kjo është indicia, transkripti është indicia. Shqetësimi është ky.
preket thelbi i hetimit, na preket, po tentohet të mbyllet. Jo, nuk ka si preket. Dosja e skaj kërkon, ai nxjerr e papërdorshmërinë e provës atje, edhe normalisht edhe mënyra si të nxjerr papërdorshmërinë e provës. Ti po nxorë papërdorshme përgjimet e Sky dhe Enkroçatit. Po kush tha që do dalin papërdorshme? Po fakti është që gjithë synimi është për qytetin komunikimi elektronik. Për komunikimin elektronik do vendim, do mënyrën nuk mund ta bësh përgjigjen. Jo, do vendim për çdo përgjigje, jo vetëm për komunikimet elektronike. Ideja është deri tani çdo përgjigje telefonik, këtë shpjegoj diçka. Në bazë të vendimit të Gjykatës Europiane Drejtësisë të Luksemburgut të prillit vitit kaluar, Gjykata e Luksemburgut e ka hequr këtë dilemë, nuk e quan më dokumente, quan përgjim. Dhe në rast se ti do gjuash një përgjim, përgjimin do ta ndjekësh patjetër rrugë ligjore nëpërmjet bankave. Tani problemi është veç asaj, patjetër është thelbi, sikur ta quajmë të ligjshëm datë. Përgjimi si është marrë, kush e ka legalizuar, kush e ka në rast se këto nuk janë, atëherë si mund të dënosh njerëzit? Tani po them që gjithë Leça duket si e kamufluar, domethënë që është procedurale, që nuk do ndodhi, nuk do të. Sfida kryesore ajo është. Për të nxjerrë pavleshmën, papërdorshëm. Jo, shiko, se jemi të dy avokat. Në rast se një përgjim është marrë, jam fal ta mbaroj. Është i paligjshëm. Në rast se një përgjim është marrë në mënyrë të paligjshme, po pra nuk është fal i autorit të vrasjes, është fal i shtetit që nuk e ka. Pra, pa tani shteti shqip tek ta po jam. Po thotë se tash jo po thotë që po dëmtohet. Se përdor dot po. Un jam në po kemi një paligjshme në përdoret. Lutem. Ne të dy si avokat, po të kemi klient, kjo është strategjia e mbrojtjes. Unë po heq pelerinën e avokatit dhe po marr një qendrim për qytetarët. Vesh uniformën e policisë. Po, pas pelerinës avokatit me këto që po thua vesh uniformën e policisë, çka. Unë po them për qytetarët. Qytetarët shqiptar kanë lexuar këto bisedat e Skype edhe në përvendimin e gjykatës se nuk ka dalë, po çka ka dalë nga vendimet e gjykatës. Dhe janë të traumatizuar. Po. Disa nga këto biseda, jo të gjitha, aty ka dhe fantazi nga më të ndryshme. Ore, qytetarët u traumatizuan dhe nga ska i falso që doli. Po pra patjetër, edhe ajo mirë s'ka. Se shfaqi se po dolet opinioni publik në pjesë. Tani, problemi është që disa nga këto gjëra që fliten aty kanë ndodhur. Psi, kanë ndodhur pra. Dhe unë ja po them, kemi rastin e prokurorit të Vlorës që është një nga hetimet, po e them që spaku po heton me ritme shumë shpejta. Shumë shpejtë, sepse është një nga dosjet, po t'jeni të kujdesshëm, që nuk ka dalë burimi informacioni. Pasimi ka jo tem fare ta. Ja, le të them diçka, se duhet të arritë. Nuk ka dalë burimi informacioni. Jam mbrova. Nuk ka dalë burimi informacioni sepse vendimi nuk është bërë publik për opinionin publik. Spaku tani po punon me ritme shumë shpejtë sepse është dhe në presion të kohës. Sepse zoti Barti sa që unë do ta nxjerr. Pavarësisht se ka dalim me vendim gjykatës që është sekret hetimor. Spaku është në presion të kohës dhe duhet patjetër të punoj me ritme shumë shpejta. Po merren, po pra, po merren pyetje njerëz pafund për ditë. Para vendimit të gjykatës kështu se po thua. Përveç jo, nuk ka lidhje me atë, po në presion të kohës për opinionin publik, se po doli zoti Bardhi dhe nxorri vendimin publik për shembull, po më që edhe e lajmëroi, i bie që të gjithë hetimi që po kryen ata dështon. Okay. Sepse un po ju them që shumë personazhe publik, shumë funksionar drejtësisë janë marrë pyetje për atë dosje. Dhe tjetra, shumë prova po grumbullohen për atë dosje, sepse ato janë cilësuar thirrje telefonike. Nëpërmjet këtyre thirrjeve, ata po mundohen të marrin të gjitha provat për të vërtetuar lidhjen midis diskutimeve në Sky dhe Enkroçat me provat reale. Qofse vendimi kushtetues nuk e prek. Po patjetër s'ka asgjë. Po pra se nuk funksionon ashtu. Po se nuk e prek tani, sepse thotë është komunikim elektronik, por del dhe thot pastaj avokati me çfarë vendimi është marrë ky komunikim elektronik? Ku është vendimi i gjykatës? Në bazë të çfarë ligji është ky vendimi i gjykatës? Edhe do e godasë gjyqësisht individualisht në çdo procedurë penale. Por bëri shkurt, në rast se s'ka vendim gjykatë, ti mendon se duhet përdorur? Ja. Po çfarë vendimi? Unë të dy si avokat, ka sjell Franca. Ne të dy. Ja, ja pyet një avokatin e çështës. I ka sjell Franca. Franca ka përgjuar gjykata shqiptare. Jo, po nuk ka rëndësi. Ne kemi mundësi as përgjuar asgjë, kupton se jemi ne në kafe. Okej, lavaj. Ose nga troni popull. Shumë shkurt. Ose nga troni. Duhet ta mbyll jam limitet kohë. Ne të dy po jemi gjykata. Jo, jo, jo. Ne jemi gjykata. Ato godas. Jo, më fal tash, po nga troni popull. Po ti jemi gjykata franceze ka nxjerr një vendim. Po, gjykata franceze ka nxjerr një vendim. Që thot vetëm për drogë dhe kriptovaluta. Më fal tani. Në rast se përcillet ky vendim nëpërmjet letër porosis dhe është e përshtatshme në bazë të neneve 221, por e prita mbarosh. Është e përshtatshme për këtë vendimin. A ka mundësi ta mbarosh? Po mirë, si thua atëre?
Ora, me ky vendim është i përshtatshëm. Atëherë jam dakord me ty. Ora, po te bash i përshtatshëm. Atëherë le të me kodin procedurës tonë, është i përshtatshëm. Nuk e di pse duhet të zgjuar vendimin e gjykatës. Po ne e dim që s'është. Lapaj. Sepse është i mafia. Atëherë ta bëj. Po ta jam duke them pra kjo është diskutimi. Po çfarë logjike ka kjo? Do mundojmë ta bëj çik më të thjeshtë për ata që na ndihmojnë. Dy fjalë edhe ta bëjmë me Manjani pastaj po. Imagjinojeni që s'ka ECC. Nuk e besoj se kanë mirakull. Është një njeri që rri mbi të gjithë ne, mbi Republikën e Shqipërisë dhe shikon çdo gjë. Ne nuk e dimë. Po ma një shumë të thjesht. Pa. Tani, ky është mjeti që ne na tregon një gjë që ka ndodhë, ne këtu poshtë i dim gjërat, po nuk i lidhim dot. Për shumë, u dojtë një makinë, u vrat dikush në të një të ndit, u ndojtë po nuk u kapën personat. Ose, kaloj një mjeti bardë në doganë, e ndojtë policia shqiptare, 2 km pas i kaloj doganën, u gjeti djegur brënda kish dhe një ton kokain të zënë. Okay. Tani, ne nuk e kemi gjetur individin. Skaj, lidhë të dhëna, thot, se i thot ai, kalove i thot po, ç'a mjeti i bardh, ç'a targe ka këtë. Pra, e kuptoj. Ajo t'i jep mundësin që ti të lidhësh të dhënat këtu poshtë, ajo në vetvete nuk është prova. Po pra s'mund rrin ajër ajo. Pra ajo në vetvete, pra nëse nëse prokuroria shkon në gjykat vetëm me atë dëshmin aty, ajo normalisht zgjohet. Okej. Nëse kryqëzohet me prova poshtë që vërtetohet se shkohet te shtëpia i gjendet targa filani, gjendet ora filani, gjendet që ka kaluar me pasaportën ato. Ska nevojë ta kesh transkriptin fare para punë me. Rrezikohet, rrezikohet punë ajo se apo jo. Nuk ka lidhje transkripti, se lidh me ngjarjen aty. 1 minutë, 1 minutë. Po. Për mua po. Rrezikohet mbyllja e dosjeve. Ai është një aset i mirë që prokurorët mund ta përdorin edhe nëse rrëzohet në gjykatë kushtetuese. Mund të kenë informacionin e nevojshëm për të kërkuar prova të tjera. Pa përdorur fare atë. Pa e përdorur atë. Ajo është një thesar që mund ta përdorin për prova të tjera, por drejt për drejtë atë nëse rrëzohet ajo. Okej, Manjani thuaj. Prokurori e di që ka bërë ky auto. Po Manjani do ta bëjë. Manjani. Po pse sot do ta bëjë gjë? Ka minuta. Po sot kam vajtë edhe me atë. Edhe kur ti e transkriptoj do ta bëj atë më sot. Si qen ka kë? Ma thjeshtoj logikën e zotit Lapaj, po ashtu është fiks. Dhe prapë po them, rasti rastit nuk i ngjan. Absolutisht rasti rastit nuk i ngjan. Rastet që përmendën aty dhe rastet e tjera janë raste sepse të dhënat e Skajit kanë shërbyer si indicie për të gjetur prova. Pra, prokurorët kanë shkuar, kanë marrë dosje hetimore, kanë gjetur persona, kanë marrë dëshmitar, kanë marrë katër persona të penduar, ka gjëra të tjera. Rasti jon, pra ne them që nuk ndikon tek të tjerë. E kuptova. Okay. Është thjesht përdorim i Skajit në mënyrën abuzive dhe interpretuese. Kaq. Është për më tepër në kushtet kur ne ishim të parë për këtë. E qartë. Prokuroria thoshte ishin dokumenta, tash janë bërë përgjime. Pra kemi arrit diçka. E kupton në këtë kuptim? Të shojë e kanë mbyllë tim. Po jo për gjë. Jo për gjë. Jam e qartë. Atëherë, çoj vendimin e gjykatës kushtetuese, shohim edhe sa prokurorët pastaj do jenë të aftë ti përdorin si indicie për të shkuar tek provat. Blushi, faleminderit që ishe me mua. Manjani, faleminderit. Faleminderit prokuror Lapaj. Sefa, faleminderit që ishe me mua, jam e vonesta. Të mirë, shihemi nesër mbrëmje.